Kush do t'jetë projekti fitues për zgjatimin e Bulevardit dhe lumin e Tiranës, ai studios dar apo Grim Show? Në fakt, Ankthi ishte i madh në datën 9 mars, kur pritej që mes 7 projekteve finale konkurues të shpallej më i miri. Por Juria të mesditë kishte marrë një tjetër vendim, të kushtëzuar nga konkurenca e fortë mes dy studiove nuk zgjodhi fituesin, por e la garën ende të hapur. Projektet ishin në nivelit më të lartë dhe kjo vlerësua edhe nga një prej anëtarëve të Jurisë si arkitekti me famë botërore Daniel Libeskin. Lidhja tregon se dy projektet vërtet janë pozitiv, sido që të shkojë Libeskin shton se kjo është një situatë fitimprurse për Tiranën. Kryeqyteti shqiptar në shekullin e 21 synon të ngjajë me një metropol europian, por në anën tjetër, ekspertët pranojnë se implementimet janë shumë të vështira, por tepër inovative. Megjithatë, zbatimi është çështje vullneti dhe negociatash na tregon Neven Sidor, arkitekti studios Grim Show, njëri prej projekteve të mbetur si më të mirët në garë, me shtrirje në New York, Londër dhe Australi. Një nga tiparet e studios në fjalë është se janë përpjekur të theksojnë vazhdimsinë historike. Por çfarë ndodh me studion dhe projektin tjetër, atë të darë, e njohur për projektet në linjën e mesme, Azi dhe Afrikë? Daniel Horner, arkitekti projektit, thekson se koncepti kyç është trajtimi i Tiranës si një qytet i ri, ku hapësirë të mëdha do të kenë studentët dhe universitetet. Por gara është ende e hapur edhe për pak kohë. Sipas Projektit Basha do të jenë qytetarët ata të cilët tashmë do të zgjedhin se si do të duket Tirana në të ardhmen. Por cili nga këta dy projekte është më i favorizuari? Çfarë thon komentet e deri tanishme të ekspertëve dhe mbi të gjitha cili është mendimi i kryetarit të Bashkisë Tiranë, Lulzim Basha? Të ta mësojmë në minutat në vijim, në rrëfimin e tij në opinion. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio e emisionit Opinion, i transferuar në këtë moment në një prej sallave të Muzeut Historik Kombëtar, në sallën e katit parë, ku që prej ditës shtunë janë ekspozuar 7 maketet që konkuruan për zgjerimin o për zgjatimin e bulevardit të Tiranës ose për krijimin e një bulevardit të ri të Tiranës në vijim të atij ekzistues ndërtuar në fund të viteve 30. Janë ekspozuar 7 makete, 2 prej tyre ata më kryesorët që vijojnë të jenë në garë, ai i studios arkitektonore Dar dhe ai i Grim Show, të cilët sipas një vendimi të jurisë dolën fitues me pikë barabarta. Pra, Juria u nda në dysh duke lënë ende një vëshmërit për 2 projekte e tjera për të zgjedhur midis tyre se cili do të jetë projekti që do të implementohet në ditën vijim, pra që do të implementohet për krijimin e bulevardit të ri të Tiranës. Siç e keni ndjekur dhe nga spoti publicitar i ditëve të fundit, do të jetë i ftuar kryetari i Bashkisë Tiranë, i cili do të flasë për 7 projekte, fokusuar kryesisht tek 2 projektet kryesorë që ju i shihni në 2 anët e studios, ai Darit dhe ai Grim Show, për të diskutuar dhe shumë pikpyetje që lidhen me këto. Pra cili është projekti që ka më shumë, është më i aplikueshëm për Tiranën, cili është projekti që është preferuar më shumë nga qytetarët, por njëkohësisht edhe për diskutuar nëse ky implementim do të jetë i plot, nëse projekti do të pësojë ndryshime të tjera, nëse do të merren vetëm disa aspekte të projektit apo do të jetë integral. Emisioni do të jetë ndarë në 3 pjesë. Në pjesën e parë është një intervistë drejt për drejt dhe mirëfillt shpjeguese kryetarit të Bashkisë, në pjesën e dytë student të arkitekturës të universiteteve Polis dhe Epoka do të drejtojnë pyetje kryetarit të Bashkisë, në pjesën e tretë do të ndiqni një material përmbledhës gazetarit Tiranes, i cili do të sjellë të 7 projektet që konkuruan për zgjatimin e bulevardit Tiranës dhe për rehabilitimin e zonës lumit Tiranës. Të 7 projektet sipas prezantimit që ato kanë bërë, 2 intervista të anëtarëve të jurisë, si dhe në pjesën e fundit fare, gazetari Tiranes do të lexojë komentet që ju do të keni çuar gjatë zhvillimit të emisionit mbi bazën e 2 projekteve kryesore, aty Dar dhe Grim Show që do të shihni të shpjeguara nga kryetari i Bashkisë në adresën tonë në Facebook Opinion tvklan. Pra në pjesën e fundit të emisionit në Opinion tvklan, në faqen e internetit, në faqen e Facebook të emisionit Opinion, Tiranes do të lexojë komentet, një pjesë të komenteve që ju do të shkruani duke ndjekur emisionin. Zoti Basha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në këtë studio të improvizuar. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, mirë se keni ardhur dhe ju në këtë ekspozit improvizuar të 7 modeleve për Tiranën në shekull 21, 2 për cilëve i keni ekspozuar sot këtu para qytetarëve. Sepse janë ata të 2 që duket se do vijojnë më tej garën, në vërtetë unë pyeta se sa vizitor ka pasur dhe më thanë që ka pasur një numër jo të vogël vizitorësh, por me preferencë të qartë për njërin nga 2 projektet. Gazetarët i thonë gjërat dhe nuk ka nevojë. Pjesa më e madhe më thonë që 56% atyre që kanë vizituar në 4 ditë të fundit kanë zgjedhur projektin e kompanisë Dar. Nuk duhet të komentoj se cila është zgjedhja, sepse përzgjedhja vazhdon dhe nuk duhet në asnjë mënyrë
që bashkia apo ne të influencojmë këtë proces, mund t'ju them që data 10, 11, 12 mars, në 3 ditë, me orar të reduktuar, pasi me datën 10 hapja është bërë me vonesë, me datë 12 është mbyllur para kohë pikërisht për të facilituar përgatitjet për emisionin sonte, po vetëm në këto 3 ditë, në më pak se 16 orë ekspozim, është vizituar nga afro 780 qytetarë, të cilët është vizituar nga më shumë qytetarë, por 780 për tyre kanë lënë komente, 30%, këta përbëjnë 70% të vizitorëve. 30% të vizitorëve nuk kanë lënë komente, dhe nga këta 30% të vizitorëve, shumica që nuk kanë lënë komente, kanë dhënë si arsye që do të rikthehen përsëri, pasi e kanë gjykuar të pamjaftueshme kohën që kanë shpenzuar. Shpresoj dhe ky emision ta lehtësojë në një farë mënyrë gjykimin e tyre, meqense mund të marrin shpjegime. Unë jam shumë i kënaqur për 2 arsye. E para punës, ky është një format shumë informativ për një rast tillë, për fat të keq, për shkak të rregullave të garës, gjatë ekspozimit që zgjati nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 6 pasdite të njëjtën me datën 8 mars, nuk u bë transmetimi drejt për drejt i prezantimeve, pasi kjo do të influenconte radhën e prezantuesve. Sidoqoftë, edhe po të ishte bërë ky prezantimi drejt për drejt, duke qenë që çdo prezantues kishte 50 minuta kohë në dispozicion, 30 minuta për prezantim dhe 20 për pyetje, do të ishte shumë e vështirë për publikun e gjerë t'i ndiqte këto. Prandaj s'pari duhet ju shpreh minjohjen që keni vendosur që në pjesën e fundit të këtij emisioni t'i ekspozoni të 7 projektet, dhe gjë rastin të ftoj qytetarët që na ndjekin sonte që t'i ndjekin me kujdes këto prezantime. Por ato projekte që janë ndjekur. Është një moment shumë i rëndësishëm për të shprehur mendimin e tyre, pasi secili për projekteve ka paraqitur zgjidhje interesante për qytetin tonë. Që mund të implementohen? Sigurisht që mund të implementohen. Jo, duhet kemi diçka të qartë. Juria në këtë rast e përbërë nga personalitetet të rangut botror, siç ishte zoti Libeskin, të cilit ju e kishit marrë një intervistë, siç është zonja Whiting, dekane e Fakultetit Arkitekturës në Universitetin Rice, ish kryeplanifikuesi i Londrës, i cili doli në pension vetëm para 4 javësh dhe ka shërbyer jo vetëm në kryebashkiakun Boris Johnson, po dhe zotin Livingstone, dhe zoti Philip Roth, që mbahet si doktrinari më avangard i arkitekturës sot në botë, është shefi i Institutit për Qytetet në London School of Economics. Kjo peshë e rëndë e jurisë kishte për qëllim të boshtonte sa më drejt për zgjedhjen të cilën e paramendonim të vështirë, por ndodhi dhe shumë e vështirë. Por gjithmonë autoritare kanë qenë autoritare. Procesi vendimarrjes do kalojë në disa etapa. Natyrisht, Juria ka shprehur qartësi mes 7 projekteve për 2 projekte. Shprehur për 2 projekte. Ka dhënë çmime përgëzuese për 2 projekte të tjera. Po si kënga magjike që marrin gjithë nga i çmim. Janë çmime për 2 projekte të cilat për një qytet europian, për një kryeqytet europian, kanë propozuar zgjidhje të cilat mendoj se përbëjnë lajm në botën e arkitekturës. Dhe shumë e vështirë në botën e arkitekturës, pas 2000 vjet civilizimi modern, mbi 5000 vjet civilizim konstruktiv, të bësh lajme veçanërisht për urbanistikën qytetare. Prandaj janë 2 projektet, për secilin prej këtyre projekteve ne do të shikojmë një interes të jashtëzakonshëm, dhe studentët e arkitekturës që ndodhen këtu të pranishëm sot e dinë se për çfarë kam fjalën, digjestet arkitekturore të Europës dhe të botës e kanë ndjekur dhe do ta pasqyrojnë të konkurs me interes shumë të madh. Por çfarë për qytetin? Nëse mundem vetëm 5 projektet që janë skualifikuar. Do të përfundojnë në një sallë të mbyllur apo do të prishen fare, apo pjesë të caktuara të tyre mund të implementohen në planin e madh rregullues të Tiranës. Merita e 2 fituesve është që avantazhi i 2 finalistëve është që projekti Fitues mund të kapitalizojë zgjidhje të dhëna përgjatë këtij konkursi. Sikundër, prandaj desha ta them, që do të thotë kompanive të tjera, edhe qytetet të tjera të Europës, edhe qytetet të tjera, edhe studiot të tjera arkitekturore do të mund të kapitalizojnë nga ky konkurs për zgjidhje të veçanta. Zgjidhje fjala bie fragmentare të ndërseksionit midis një lumi dhe një bulevardi, të ndërseksioneve të infrastrukturës këmbësore me infrastrukturën rrugore, motorike, të infrastrukturës tramit me infrastrukturën e gjelbër. Pra, e mira këtij konkursi është që duke angazhuar për një projekt konkret, për rrethana konkrete topografike, një numër të madh firmash, 7 studio arkitekturore, në të njëjtën kohë krijon edhe një volum zgjidhjesh, një volum praktike, atë që ne juristët do ta quajmë jurisprudencë, nuk e di se çfarë quhen arkitektët, po një volum zgjidhjesh, të cilat padyshim frymëzojnë dhe mund të përdoren për zgjidhje. Tani, procesi vendimarrjes do të jetë ky. Nga të 2 projektet, për të cilat Juria është shprehur me vlerësim të barabartë,
Ne brenda javës së ardhshme do të finalizojmë. Me vlerësim barabartë se ju nuk keni votuar, me sa duket. Jo, dhe unë kam votuar, natyrisht kam shprehur mendimin tim, por ajo që nuk kam bërë, është nuk jam imponuar me votën time dhe nuk jam imponuar me mendimin tim, pasi autoriteti kryetarit bashkisë, kryetarit juris, është dhe duhet përdoret për një mbarvajtje të procesit dhe jo për të shpallur fituesin akoma pa u bë konkursi. Ky nuk është momenti për të futur domethënë në këtë debat. Tani, midis dy studiove finaliste, do të përzidhet patjetër një nga studiot, e cila pastaj do të marrë përsipër detajimin e projektit. Para se kjo përzidhet të ndodhë, të dy studiot do të duhen të përgjigjen një numër pyetjesh, të cilat në masën më të madhe janë pyetje të veçanta për secilin projekt, sepse projektet ndonse kanë disa karakteristika të përafërta, janë projekte të ndryshme. Këto pyetje do të jenë të autorizuara apo të drejtuara nga porosici, që është Bashkia Tiranës, por korpusi këtyre pyetjeve përfshin çështje që u ngritën gjatë diskutimit juris, të cilat janë të reflektuara pyetjet e qytetarëve që kanë vizituar. Pyetjet e qytetarëve, komentet e shtypit, besoj. Pyetjet e grupit strategjik, i cili po merret me planin urbanistik Tiranës, grupit teknik dhe të disa grupeve të interesit, arkitektëve, urbanistëve, ndërtuesve, shoqatave ambientaliste, grupeve të tjera të shoqërisë civile, dhe natyrisht pyetje që vinë nëpërmjet korridoreve të tjera të një shoqërie të lirë, siç janë mediat apo të tjera institucione. Dy pyetje, zoti Basha. E para, përse ju zgjodhët këtë mënyrë që 7 studiot konkuruan sot, ose paraqiten sot projektet e tyre që nuk njihen dhe të nesmen do shpallej fituesi, pavarësisht se nuk patëm një fitues, kemi 2 dhe gara po vazhdon. Përse ju nuk e latë këtë proces, pra një prezantim dhe zgjedhje në një datë tjetër në mënyrë që të përfshiheshin qytetarët dhe të gjithë aktorët e tjerë të shoqërisë të kryeqytetit, po ndoshta edhe të Shqipërisë, sepse këtu bëhet fjalë për një projekt që i kalon përmasat e Tiranës. Ka qenë një vrejtje e zotit Lubonja, i cili në një letër të hapur ju drejtoi pikërisht në këtë mënyrë. Pra thënë ndryshe, përse nuk e ekspozuat të 7 projektet dhe të merrnit një herë të gjithë vlerësimet që vinin nga publiku? Të 7 projektet janë të ekspozuara, por pjesë e ndjekur, s'kthehen në formulari, jo, dhe formulari në cilin jepet mendimi i rreshton të 7 projektet, jo vetëm 2 projekte. Pra mendimi i qytetarëve thithet për 7 projektet. Por ka një imperativ, dhe ky imperativ diktohet nga përvoja konkurseve kudo në botë, dhe veçanërisht për konkurset cilat kanë bëjnë me urbanistikën, jo thjesht me një ndërtesë. Dhe ky imperativ është që kontekstin në cilin zhvillohet konkursi, parametrat në cilat bëhet zhvillimi i konkursit dhe vlerësimi i tij, duhet të jenë të nivelit më të lartë profesional dhe përgjegjësia duhet të jetë e përcaktuar qartë. Dhe këtë kuadër ne kemi aplikuar rregulla, procedura transparente, profesionale, duke kërkuar dhe duke marrë edhe në anën e kontribuesve të 7 studiove, edhe në anën e juris, kapacitetet më të larta që mund të gjenden sot në faqet e planetit tonë. Dhe këtu ka një përgjegjësi të qartë, e cila rrjedh sipas hapave të përcaktuara qartë dhe na ka çuar tek ky përfundim i 2 finalistëve. Përgjegjësia për këtë është e përcaktuar qartë, opinioni apo mendimet profesionale që janë dhënë për këto 2 projekte janë përcaktuara qartë, pra nuk ka vend këtu për paqartësi, nuk ka vend këtu për populizëm. Sa ditë do rrit 2 projekte? Ka dy mundësi. Njëra mundësi është t'i hedhësh në referendum, çka do të ishte mendoj një padrejtësi, sepse do ishte pamundur t'i kërkosh publikut të gjerë të vlerësojë në nivel profesionistësh. Dhe tjetra është të vendosësh në një plan vlerësimi profesional, studime profesionale. Asnjë studio serioze në botë sot nuk do të vi jo në këtë konkurs, po asnjë konkurs, në qoftë se nuk ka siguri për mënyrën se si do të procedohet. Sa ditë do të qëndrojnë të ekspozuara 2 projektet? Ja, ta mbyll këtë. Të 7 projektet do të qëndrojnë të ekspozuara për 1 muaj, për 30 ditë. Të 7 projektet do të qëndrojnë të ekspozuara për 30 ditë. Pra, edhe një herë, që studiet serioze të marrin pjesë në konkurs, duhet të kenë garanci serioze për vendimarrjen. Dhe nuk mund të thuhet që kjo vendimarrje do të jetë subjekt i një procesi të padefinuar. Procesi është i definuar, Juria ka përgjegjësinë e vet, ka kompetencat e veta, i ka ushtruar këto në mënyrë profesionale. Transparenca është si kur ndonjëherë në projektet e kryeqytetit ton, apo në përgjithësim projektet e ndërmarra këtu. Kur do shpallet fituesi? Dhe rezultati përfundimtar do të jetë ai rezultat i cili ka marrë parasysh plotësisht mendimin e qytetarëve. Kur mendohet që do shpallet? Siç u thash, pas formulimit dhe administrimit të pyetjeve shtesë për të 2 konkurruesit, do t'ju lihet një kohë për t'ju përgjigjur këtyre dhe besoj se kjo do t'i jap mundësinë që brenda muajit prill
të përfundojmë me procedurat e shpalljes fituesit. Pra brenda prillit do të kemi një fitues. Zoti Basha, janë zhvilluar shumë konkurse ndërkombëtare në Tiranë me personalitete po aq të famshëm, konkurse që kanë përfunduar në koshin e plerave, më fal për shprehjen, siç ka qenë ai i versionit të parë të Parlamentit të Shqipërisë, që ndërtoi nga studio zvicerane si një konsol mbi godinën ekzistuese, si ai i sheshit qendror të Tiranës, ku zoti Libëskin që ju e përmendët si antar Jurie, ka marrë pjesë dhe si konkurrent me studion e tij, pavarësisht se nuk fitoi dot, si konkursi për një kull që ndërtohet aty ku dikur kanë qenë reklamat e kinemas ose dhoma e sot me tregtisë që po ashtu nuk u finalizua. Pra ne kemi më shumë konkurse ndërkombëtare se sa projekte të vendosura në punë. Nga të gjitha këto kemi vetëm një kull që po ngrihet në Tiranë dhe shpresën që Parlamenti i ri, siç u konfirmua 2 ditë më parë, do të mund të vihet në lëvizje. Thënë ndryshe dhe pyetja është drejt për drejt. A do të jetë dhe ky një projekt që do përfundojnë koshin e plerave për të zëvendësuar me një projekt apo një konkurs tjetër pas sa kohësh? Përgjigjja e shkurtër është absolutisht jo. Po ju me siguri doni dëgjoni dhe shpjegimin. Jo, padyshim, sepse jo mund të thoshte çdo njeri që zhvillon një konkurs. Për dy arsye. Dhe më lejo të nis me një arsye që nuk ka të bëjë me thelbin e konkursit, por ka të bëjë me mënyrën se si u ec në këtë drejtim. Bëhet fjalë për një projekt i cili pikë pari mbështetet në një premtim të balancuar apo më mirë themi të kolauduar në rrethanat e një fushate elektorale. Pra, një premtim, do vim aty. Një premtim i cili ka gjetur rrugën e vet të mbështetjes nëpërmjet, nëse mund të them kështu, ka qenë një nga faktorët e vendimarrjes politike të 8 majit. Pra, nuk është një projekt i cili nxirret papritur dhe afishohet papritur. Është një premtim që është bërë qytetarëve të Tiranës nga unë si kandidat në garën e majit të vitit shkuar. Është një premtim i cili është diskutuar gjerësisht gjatë kësaj fushate me faktorët e interesit. Është një premtim i cili ka gjetur një mbështetje qytetare. Pse? Për vetë faktin e thjeshtë se qyteti i Tiranës ka nevojë për këtë projekt. Ky projekt nuk vjen si rezultat i një agjende të ngushtë të një grupi interesi, po vjen si rezultat i një nevojë të prekshme, jo vetëm nga kjo pjesë e qytetit që afektohet drejt për drejt, që është pjesa e bulevardit të ri dhe lumit Tiranës, por nga gjithë qyteti, i cili në 20 vitet e fundit, 20 vitet e demokracisë, ka pësuar një tranzicion demografik. Tranzicion demografik i cili ka ardhur si rezultat i kësaj lirie, këtij dimensioni të fituar dhe një deformim ndjeshëm urbanistik. Natyrisht që po. Po bashkë me këtë, sigurisht kjo është diçka që ne e përjetojmë, e prekim, por sigurisht kjo ka përfaqësuar edhe një energjinë e tranzicionit, energjinë e demokracisë, energjinë e lirisë. Detyra këtij projekti është pikërisht që mbi këtë energji, duke akumuluar këtë energji, por duke patur parasysh dhe problemet që shkaktoi trefishimi i qytetit në 20 vjet, si në popullsi ashtu dhe në sipërfaqe, t'i kthej qytetit ato dimensione të cilat i kishte kur ishte shumë më i vogël, por t'ia kthej ato tashmë në realitetin e lirisë dhe jo në realitetin e një regjimi totalitar. Shumë dakord. Çfarë janë këto dimensione? Është dimensioni i hapësirës individuale, por një hapësirë publike individuale, jo hapësirës brenda mureve të shtëpisë apo të apartamentit, pra hapësirës për qytetarët e Tiranës. Pikërisht. Është dimensioni i një infrastrukture të një niveli europian. Pra jo të një infrastrukture të deformuar nga presioni i trefishimit demografik Tiranës, po një infrastrukture që projektohet jo vetëm për popullsinë që jeton sot në Tiranë, por edhe për ata fëmijë që s'kan lindur akoma. Edhe për një Tiranë të 1 milion banorëve, për Tiranën 2030. Jo, do të vi unë të them sepse nga teoria në praktik Tirana vetëm ka pësuar deformime. Është pyetje tjetër. Po të mbarojmë pse mendoj unë që ky konkurs çon drejt diçkaje. Dhe e treta, procesi në cilin ka ecur ky konkurs, pra procesin se si kemi ardhur deri këtu, jo vetëm vjen si rezultat i një nevoje të prekshme nga qytetarët e Tiranës, pra nuk është një ide që i erdhi Lulzim Bashës teksa po flinte gjumë apo dikujt tjetër, dhe u çua tha do ta bëj kështu, as nuk është diçka e diskutuar në kulisa, apo në restorante, apo në kafe, apo në diskot në ndeshme, është diçka që vjen si një imperativ i një Tirane demokratike, i një Tirane të vitit 2012, por dhe të vitit 2030, i një Tirane të lirë, por të robruar nga betoni, nga mungesa e hapësirave të gjelbërta, nga mungesa e hapësirave publike. Tani mënyra se si është kanalizuar nga ideja deri këtu, edhe këtë të mbyll dhe pastaj më njëherë do t'ju lejoj. Mënyra se si është kanalizuar nga atje deri këtu është mënyra më demokratike e mundshme. Ideja është ballafaquar me grupet e interesit që në fillimet e planit urbanistik. Shpallja e konkursit ka qenë publike, ndërkohë që
publiku ka mundur të ndjek në një format do thoja të hapur, të pa aplikuar më parë dhe vazhdon të konkursin dhe vazhdon të ndjek produktet e këtij konkursi siç e tham me një fluks jashtëzakonisht të lartë. E dyta dhe përfundimtarja. Nuk ka asnjë konkurs, kjo ka të bëjë me procesin, pra, procesi si filloi, nuk ka si konkurs tjetër, po më thoni po që si erdhëm ne këtu dhe si e çuam deri tek finalizimi i 2 projekteve. Erdhëm si rezultat i një imperativi, i një ndjeshmërie, i një nevoje qytetare, të qytetarëve të Tiranës, pse jo dhe më gjërë, dhe e ndoqëm së bashku me qytetarët e Tiranës për sa mund të ndiqet me të gjitha parametrat e konsultimit publik. Tani, ku ndryshon ky nga çdo konkurs tjetër? Një pyetje. Është nxirur nga imperativi ose po themi nga nevoja e publikut për çlirimin e një hapësire tjetër ose për riorganizimin e hapësirave publike apo nga interesa konkrete ndërtuesish që tentojnë të hapin një treg të ri ndërtimin Tiranë. Ka një koment sepse ka një koment në Tiranë. Kjo më sjell pikërisht tek pika 2 se pse dhe më e rëndësishmja, më thelpsorja le të themi se e para është që do thotë jeni nisur nga interesat e publikut apo ndërtuesve dhe biznesmenëve për të sqaruar procesin si lindi apo më mirë si u aktualizua, se s'mund të themi që kjo është një ide që lindi me fushatën elektorale, por është një ide e vjetër, po si u aktualizua, si u kthye në vullnet politik dhe si bashkë me mendimin qytetar na sot te ky produkt. Tani pyetja juaj, zoti Fevziu, më çon tek zemra e çështjes. Ku ndryshon ky projekt nga çdo projekt tjetër, nga çdo konkurs tjetër? Ky nuk është një projekt betonizimi. Ky është një projekt gjelbrimi, infrastrukture të re, me drasa të ndërtoni infrastrukture të re dhe se kam fjalën betonizimin në kuptimin e mos përdorimit të betonit, në kuptimin teknologjik. E kam fjalën betonizimit në kuptimin politik të fjalës. Në raport me gjelbrimin. Në raport me gjelbrimin. Ky është një projekt i cili, siç e thash, ka lindur si nevojë për të mbrojtur interesin publik, për të zgjeruar hapësirat e gjelbërta, për të zgjeruar hapësirat publike, për t'i dhënë më shumë frymarrje qytetit, për t'i dhënë më shumë hapësira qytetarëve, për ta bërë qytetin më të blertë, më miqësor ndaj ambientit, natyrisht duke rritur shanset për punësim dhe duke rritur mundësinë për një Tiranë ku të jetohet më të mirë, të punohet më mirë dhe të shijohet jeta më mirë. Parashikoj një popullat më të madhe. Ky është i vetmi projekt. Çdo projekt tjetër ka qenë një projekt rikualifikimi urban, fjala bija i jashtëqyteri projekti francez është një rikualifikim urban, sigurisht duke ofruar disa zgjidhje nyjesh ndër të vetit që po funksionon akoma. Ajo është çështje që mund ta debatojmë veç, por nuk besoj se lidhet me emisionin dhe mirë do të ishte që një debat i tillë zhvilloshte edhe me praninë e ekspertëve. Por është një projekt i cili vendoset mbi një pjesë ekzistuese të qytetit dhe merret kryesisht me ndërtimin e godinave të reja, të paktën kullave të reja kryesisht, po dhe ndërtimeve të tjera. Nuk merret me asnjë hapësirë të gjelbërt, nuk merret me asnjë frymarrje të re të qytetit. Kjo riorganizon sipërfaqen e gjelbërt, riorganizon pjesët e brendshme të qytetit. Padyshim. Kaq. Ndërsa këtu kemi të bëjmë me një projekt dhe kjo është një tjetër kohë përgjigja se pse erdhën këto 7 studio në Tiranë. Pse erdhën 7 studio të cilat paguen 100 deri 1000 herë më shumë për të bërë projekte të tjera në lindjen e mesme, në Azi, në lindjen e largët, mos më pyet që ram dashuri me Tiranën. Kjo është mundësia e fundit në Europë për të bërë një ndërhyrje të tillë. Dhe natyrisht, kjo për të lënë një gjurmë. Kjo është mundësia e fundit në një kryeqytet evropian për të bërë një ndërhyrje të tillë, një ndërhyrje kaq vizionare, një ndërhyrje kaq të domosdoshme. Dhe natyrisht këtu, me që për t'ju përgjigjur drejt për drejt, ka dhe një element dashurie. Domethënë, unë jam i bindur që secili prej arkitektëve që u përfshin drejt për drejt në projekt, nuk do t'ja kishte dalë pa rënë dashuri me ato aspektet të qytetit tonë që na bëjnë dhe ne të bijmë në dashuri, i bëjnë dhe shumë të huaj të bijnë dashuri dhe të mbeten qytet pavarësisht dhe duke mos injoruar problematikat e thella që ka qyteti. Pavarësisht urbanistikës dhe arkitektëve popullor që kanë zbukuruar deri më sot qyteti. Qyteti është më shumë se kaq. Qyteti ka shpirt. Dhe shpirti i Tiranës është një nga shpirtat më të denjë për të dashuruar në Europë. Zoti Basha, një vërejtje që zoti Lubonja e bënte gjithashtu në atë që po unë quaj një lloj letre të hapur ndaj jush thoshte që përse ju merreni me çlirimin e një sipërfaqe të re dhe jo nuk merreni me çlirimin e sipërfaqeve brenda blloqeve të banimit ose Tiranës aktuale, të zënë me parkime pa leje, me ndërtime pa leje, me garazhe, me kioska ende aty ku janë. Pra pse këto energji tuaja të shkojnë drejt krijimit një strukture të re të qytetit, gati një gjysmë qyteti të ri dhe jo në çlirimin e qytetit aktual? Pyetja nuk është formuluar drejt, sepse të dyja ndodhin. Fakti që ne jemi angazhuar në këtë ndërmarrje vizionare për shekullin e 21 nuk na lidh duart, as nuk na justifikon që mos të veprojmë brenda situatës ekzistuese. Veprimi brenda situatës ekzistuese ka filluar që me javët e para të administratës së re në bashki. Janë ndërmarrë një numër aksionesh të cilat do të vazhdojnë.
Këto janë probleme të bartura prej 20 vitesh, të agravuara padyshim në një kohë të shkurtër të viteve të fundit, nuk janë probleme që mund të zgjidhen për një ditë, na duhet punë, na duhet përpjekje për të zgjidhur ato, por vullneti ekziston, instrumentat i kemi dhe ne do të përparojmë me krijimin e hapësirave të gjelbërta kudo që mundemi në qytet. Në këtë moment që po flasim bashk, jo larg prej këtej, po përfundon në krijimin një lulishte të re tek ajo që njihet si gropa Hajdin Sedis. Ndërmarrjet ngjashme po ndërmerren afër zonës së medreses, te Don Bosco dhe te Kalidemi. Mbi 10.000 pemë të reja do të mbillen anë mban qytetit Tiranës brenda këtij sezoni dhe 10.000 të tjera brenda vitit 2012. Pra, nuk kemi të bëjmë vetëm me një ndërmarrje të guximshme siç është Bulevardi i ri dhe lumi Tiranës, po kemi të bëjmë me një përpjekje totale sepse cilësia e jetës në Tiranë nuk varet vetëm nga një bulevard, nuk varet vetëm nga lumi Tiranës, po varet nga cilësia e jetës në çdo blok, kudo ku ndodhet pragu i derës qytetarit. Lulishtja brenda Pallatit të Kulturës ka qenë më e bukur 20 vjet më parë, zoti Basha, sa sot. Po sot është në ndërtim e sipër. Ju do ta gjykoni pasi të përfundoj. Ajo për 20 vjet pastaj u kthye në një grop të pambushur. Mbani mend shumë mirë, kam qenë ministri i punëve publike kur ne vendosëm ta mbushim gropën me kontributin e shoqatës ndërtuesve. I dha një gjelbërim modest, mbeti prapë ashtu, tani do t'i japim edhe një dorë tjetër. E rëndësishme është që kjo është sot në vëmendje. Në qoftë se për një numër të madh vitesh është lënë pas dore, sot jo vetëm është në vëmendje, po ne po bëjmë diçka për ta ndryshuar situatën. Dhe një herë ju them, ndryshimi nuk vjen brenda natës. Dhe ndryshimi nuk vjen vetëm me fjalë, vjen me vepra. Ne kemi provuar në këto 6 muaj kohë që flasim me planifikime vizionare, siç është plani urbanistik i Tiranës, siç është plani bulevardit të ri apo zgjatimit bulevardit dhe lumit Tiranës, po flasim dhe me vepra, me ndërhyrje që variojnë nga lulishte të mëdha në lulishte të vogla, në shkolla, kopshte, siguri në shkolla, kujdes real për trafikun në Tiranë, siç është shembulli me versionit që kudo që vendosen 4 hekura, zoti Basha jepet i konferencë shtypi? Nuk është praktika ime kjo, besoj që për këtë janë dëshmitar të gjithë qytetarët. Praktika ime nuk është konferenca shtypit. Qytetarët nuk mundi bindesh me konferencë shtypi. Qytetarët e ndjejnë vetë nëse jeta në qytetin e tyre shkon drejt përmirësimit apo jo. Edhe një herë them, përmirësimi është një rrugë e gjatë, asgjë nuk ndryshon brenda natës. E rëndësishme është që ata ta ndjejnë që ka një bashki, ka një njësi shërbimi, e cila përpiqet ditë për ditë ta bëjë Tiranën një qytet ku jetohet më mirë, punohet më mirë dhe shijohet më mirë jeta. Zoti Basha, para se të shkojmë për të shpjeguar 2 projektet konkretisht, kam dhe një pyetje tjetër. Sa kushton ky projekt për zgjatimin e bulevardit dhe rehabilitimin e lumit Lanës? Vetëm i dua të ndara, vetëm bulevardi vesh dhe vetëm rehabilitimi i lumit Tiranës vesh dhe lumit Lanës. Në kriteret që Juria mori parasysh gjatë vlerësimit, një kriter shumë i rëndësishëm është edhe flas vetëm investimi publik, se ndërtimet pastaj janë privat. Në kriteret që mori parasysh Juria gjatë vlerësimit është edhe kriteri i asaj që quhet fizibiliteti i zbatimit, që do të thotë mundësia për ta ekzekutuar këtë dhe eficienca ekonomike e projekteve. Ku rrahin? Ky kriter vlerësimi është i rëndësishëm për qytetarët. Kjo do të thotë që Juria pati një vëmendje të veçantë nëse projektet janë të zbatueshme, jo vetëm në kuptimin teknik, se kuptimin teknik sot mund të bësh mrekullira po të kesh parat, po edhe në kuptimin e eficiencës ekonomike dhe sasisë parave që këto projekte do të kërkojnë për të zhvilluar. Tani, projektet kanë 2 element, kanë elementin publik dhe elementin privat. Ka shumë rëndësi, sepse ndoshta ju e keni qartë, po për qytetarët ka shumë rëndësi të kuptojnë që katalizatori, nxitësi i zhvillimit këtu, sikundër në Shqipëri të paktën në 7 vite të fundit, është biznesi privat. Jo, është infrastruktura publike. Domethënë kudo, sigurisht, sepse thith biznesin privat. Prandaj po thashë, ju e keni të qartë dhe po arrini në konkluzion direkt. Është infrastruktura publike. Kudo në Shqipëri ku janë ndërtuar rrugë apo janë përmirësuar arteri ekzistuese, ka një zhvillim ekonomik. Unë s'do isha kaq cinik për vendin tonë. Nuk ka njeri besoj që ndërron 20 vitet e kaluara apo 20 vite më parë si një realitet më mirë se ky sot. Sigurisht ka problemet e veta, por Shqipëria është në rrugën e tranzicionit. Por me që jeni ju nga aktorët, nuk është dhe normale që rruga e kombit sharrohet në gjatësinë e saj ku mundet. Jo, s'është normale. Po të paktën një rrugë kombi e kemi. Dhe nuk shojmë për 8 orë në Kukës. Por ama dhe nuk kemi në detyrim që, duhet ta ruajmë që mos sharrohet dhe mos hapen. Jam plotësisht dakord dhe mendoj që këtu bën shumë mirë që ka një ndërgjegjësim nga ana e mediave, sepse natyrisht strukturat përkatëse kanë detyrat e tyre, po duhet të kemi parasysh që shpesh herë janë dhe parametrat e sjelljes qytetare ato që ndikojnë në cilësinë e mirëmbajtjes apo jetëgjatësinë e infrastrukturës që ndërtohet po me paratë e qytetarëve. Megjithatë kjo është një temë tjetër. Pra, nxitësi kryesor i zhvillimit, siç kemi vënë re në këto 20 vite, në veçanti në 7 vitet e fundit, është infrastruktura. Nëse ka sot një faktor për mendimin tim personal, por besoj jo të pakualifikuar,
që e ka mbajtur Shqipërinë larg vorbullës zhvillimeve të pakëndshme ekonomike të rajonit, duke përfshirë këtu dhe kolapsin e ekonomive të disa përfqinjve tanë më të mëdhenj dhe më të pasur, ka qenë pikërisht mbështetja në 3 drejtime kryesore, tek infrastruktura, energjetika dhe digitalizimi. Dhe në këtë kuadër është provuar qartë që nëse ka një nxitës që një hapësirë, po të kishim pamje sot, ndoshta do ishte edhe më e lehtë, kaq të degraduar, kaq të marrume, siç thon tiranësit. Siç është ajo, nga pjesa e stacionit të trenit deri ke bregu Lumit, apo vetë zona bregut Lumit, cilin ju e dini, në fëmirin tonë ishte një konotacion për zonën më të pakëndshme të Tiranës. Dhe më skajore të Tiranës. Nëse ka një katalizator që mund ta shndërrojë këtë, është investimi në veprat publike. Sa do kushtoj projekti? Për mua, ky projekt ka një shpalosje të qartë. Sa kushton projekti? Do të vim aty. Do të vim sepse domethënë unë e kuptoj që doni të nxjerrni lajmin, po duhet dëgjoni pak edhe për shkazimin e mendimit, besoj që është me interes me qytetarin. Nuk merret, pra asnjë nga këto projekte nuk merret të zhvuloset apo të vendoset në të njëjtën kohë mbi gjithë sipërfaqen. Ka një radhë punësh. Dhe radha punëve këtu kemi 3 vepra kryesore publike. Kemi bulevardin, shoqëruar me parkun, lumin e Tiranës dhe hapësirën e gjelbër. Hapësira e gjelbër në të dyja këto projekte dhe në disa projekte tjera është zgjidhur me disa derivat, shpresoj të kemi mundësinë për të diskutuar konkretisht. Të integruar me bulevardin, të integruar me lumin, të ndërthuara me njëri tjetrin apo me tranzicionet të përzierë. Por bulevardi për mua, sa shkon kosto e bulevardit? Bulevardi për mua është vepra e parë nxitse katalizatore e këtij zhvillimi të Tiranës së moderne europiane që shpjegojmë aty. Sa kushton? Të dyja projektet paraqesin bulevard linear. Paraqesin bulevard të gjerë me parametra të ndryshme gjerësie, me parametra gjelbrimi, njëri ka parametra të theksuar të hapësirave ujore, tjetri ka parametra të theksuara të infrastrukturës, duke bërë një lidhje, do të thoja, nga më moderne dhe më eficiente të kësaj arterie të bulevardit me arteriet laterale. Në detajimin e projektit, secili prej tyre do t'i avitet, do t'i parafrohet edhe më shumë kostos së investimit të bulevardit, ndërsa projekti Fitues do të ketë një preventiv të plot të kostos për të ekzekutuar bulevardin. Pyetja tani shtrohet çfarë orientimi kanë studiot për bulevardin. Pyetën tani sa ka, sa do të fusë, sa është e gatshme Bashkia Tiranës, ose sa lek ka në xhepin e brendshëm Bashkia Tiranës për të shpenzuar për bulevardin e lumin e Tiranës. Detyra e projektimit, se projektin mund ta bësh dhe miliardësh, mund ta bësh dhe milionësh. Detyra e projektimit ju ka dhënë arkitektëve një ide se brenda të cilit marsh duhet operojnë. Normalisht. Sepse për ndryshe do t'i thoje, tani këtë doni dini ju. Ne ju kemi dhënë një marsh veprimi i cili nuk do të kalonte një shumë prej 30 deri në 40 milion euro për arterien e bulevardit. Vetëm bulevardin. Vetëm bulevardit bashkë me tranzicionin e lumit Tiranës. Pra do të thoja bashkë me kalimin, kryqëzimin e pjesën e bulevardit nga stacioni i trenit deri në bregun verior, jo jugor, të lumit Tiranës. Jo deri në Paskuqan. Jo deri në Paskuqan. Pra vetëm segmenti nga stacioni sotëm i trenit deri tek kryqëzimi me lumin e Tiranës. Bulevardi së bashku me 2 zonat e gjelbra ose me parkun së bashku duhet shkoj 36 deri në 40 milion, thatë? Këto janë referencat që janë dhënë projektuesve. Natyrisht, referenca i jepet që t'i orientojnë se çfarë kapacitetesh ka investitori, në këtë rast Bashkia e Tiranës, në mënyrë që ata të mund të projektojnë. Do të bëjmë një rrugë me 6 korsi me asfalt, që besoj është vepra më e thjeshtë, apo do të bëjmë një rrugë me shatërvane të praruara me flori, që është ekstremiteti tjetër, apo do të bëjmë diçka që vërtetë rehabilitimi i lumit Tiranës. Rehabilitimi i lumit Tiranës ka një faturë financiare, e cila derivohet nga një projekt i miratuar në Këshillin e Rregullimit të Territorit, projekt i cili sidoqoftë ka një rezervim edhe nga Këshilli kur e ka miratuar. Që është? Projekti e parashikon lumin të enkasuar, pra të futur në një shtrat betoni, pak a shumë si lana, dhe gjë rastin përsëri se bëhet fjalë për lumin e Tiranës. Jo për lumin e lanës, Tirana gjendet midis 2 lumeve, Lanës dhe Tiranës. Këtu bëhet fjalë për lumin e Tiranës. Do shta shumica qytetarëve e dinë, po disa gazetarë kanë vënë re që e ngatrojnë, kështu që bëhet fjalë për lumin e Tiranës. Shihni zoti Basha këtë foto, duket si me qenë Danubi lumi i Tiranës. Dhe kjo na sjell tek një çështje shumë interesante. Lumejt luajnë një rol shumë të rëndësishëm në jetën e qyteteve. Disa prej qyteteve kryesore kanë marrë jetë prej lumejve.
Parisi bus Sienës, Roma bus Tiberit, Teverës, që e quajnë sot, Danubi që luaj një rol tek Vjena, tek Budapesti, dhe Tirana, faktikisht, e ka të lidhur ekzistencën e vetë edhe me këtë lumë, pavarësisht se ka qenë larg qendrës historike, Tirana dhe lumi i Tiranës ndajnë të njëjtin emër. Dhe Tirana ka mundësinë sot, cili është virtyti i projektit, të gjendet midis këtyre dy lumeve, jo thjesht kuptimin gjeografik të fjalës, por në kuptimin urban të fjalës. Ky është thelbi i projektit sa i përket lumit. Lumi ka një faturë që ndahet në dy pjesë, faturën e infrastrukturës, pra tunazës që projektohet në dy anët, e cila me projeksionet e inxhinierëve të transportit, parashikohet si kundër dhe pjesë tjera tunazës që po ndërtohen sot në Tiranë. Me të njëjtën kosto po? Tjetë diku tek 70 milion apo 80 milion euro për 6.7 kilometra. Po gjelbërimi dhe sistemimi? Tani kjo varet nga zgjidhja që do t'i japim ne lumit. Do të kemi një lum i cilin tërësi do të ruajë tiparet e veta natyrore të një lumi me një pjertësi, do të thoya jo të vogël për një qytet, 1% është pjertësia e lumit Tiranës. Një lumi që pra ka gjatë periudhës së shirave ka një rrjedh të fortë. Apo do ta zmadhojmë shtratin e lumit duke bërë të mundur pasqyra të ndryshme ujore, të cilat pastaj do të shërbejnë për aktivitete rikrijuese. Dhe në varësi të këtyre zgjidhjeve varet dhe fatura si bazene apo rezervuare të mundshëm, të cilët krijojnë një artificiale që shtatë ju për disa nga zhvillimet që shfaqen në monitorët tuaj. Mund të më shpjegoni pak më konkretisht duke nisur nga studio Dar, zoti Basha? Urdhër. Ky është, pra, këtu jemi në stacionin e trenit. Këtu mbaron Bulevardi Zogu i parë. Në anën tjetër, në mënyrë po. Këtu mbaron Zogu i parë, dhe kjo është zona e projektimit, nga përfundimi i Zogut të parë, deri në parkun e Paskuqanit, i cili shtrihet në këtë pjesë këtu, nuk është reflektuar në maketin e shkallës, por reflektohet në studimin e plot të Darit. Dhe kjo është zona tjetër e studimit, nga ura e Kamzës, deri tek ura e Brarit. Sa e gjatë është 6.7 kilometra. 6.7 kilometra nga kthesa e Kamzës deri tek ura e Brarit. Ndërkohë që gjatësia nga stacioni trenit deri tek bregu jugor i lumit Tiranës është 1.8 kilometra, e barabartë me gjatësinë nga stacioni trenit tek sheshin Nën Tereza, tek korpusi universitar. Që thot sheshi i trenit kthehet qendra e një bulevardit gjatë. Ndërkohë që distanca nga treni deri në hyrjen e parkut Paskuqanit, që sot është rezervuari Paskuqanit me hapësirën e lirë për rreth, është 800 deri në 870 metra. Që do të thotë nga stacioni i trenit këtu dhe deri në parkun e Paskuqanit krijohet një bulevard rreth 700-800 metra ose 800 metra më i gjatë se sa ai që kemi sot, nga treni deri tek universiteti. Pra bëhet fjalë që aksi qendror veri-jug i qytetit të jetë plotësisht i urbanizuar për një gjatësi nga sheshin Nën Tereza deri le themi te hyrja e parkut Paskuqanit, 4.5 kilometra. Zoti Basha, këtu ka qenë stacioni i trenit, ku po shoh aktualisht dy kulla. Tani sipin me njerëzit në tren apo? Stacioni i trenit, siç është informuar publiku, do të jetë një nga veprat që do të ndërtohen në Tiranë në kuadër të planit të ri urbanistik, dhe për këtë është përcaktuar një zonë e cila po ti referohemi këtij maketi ndodhet afërsisht në këtë zonë këtu. Në afërsitë kthesës Kamzës. Po është pjesë territorialisht është pjesë e Bashkisë Kasharit dhe si pronë është pronë e Bashkisë Tiranës, kaluar me një vendim të veçantë të Këshillit të Ministrave. Nga kthesa Kamzës deri në qendër Tiranës do vinë këmbë njerëzit që zbreshin nga treni? 85.000 metra katror. Çfarë do të ndodhë me stacionin e trenit dhe pse është bërë kjo zgjidhje? Siç u thash, hapësira në cilën vendoset ky aks i gjelbër i Tiranës sot është hapësira e hekurudhës shqiptare, e shinave të trenit dhe magazinave hekurudhore, si dhe disa zonave të tjera, kryesisht me komponent industrial. Dhe shpikërisht transformimi i kësaj zone në një zonë të gjelbër me element të fortë infrastrukturës urbane bulevardit, që është edhe frymëzimi për këtë projekt. Një pyetje drejt. Një nga elementet që mbetet këtu apo që rikthehet këtu fort janë shinat, jo shinat e trenit më, po ajo që njihet nga inxhinierët e transportit si shinat e lehta, light rail. Shinat e tramit. Tramit, pikërisht. Pra, në këtë zonë, siç e shikoni në këtë projekt, siç shikohet edhe në projektin tjetër të Green Show, dhe në të gjitha projektet tjera, për shkak se jo kemi dhënë si terma reference, ndodhet trajektoria e tramit, e cila ndjek nga stacioni aktual i trenit. Shinat e vjetra të trenit. Deri sipas trajektorisë së vjetër, zonës që
futet këtu në Laprak tani. Dhe shkon në stacionin e trenit? Shkon në stacionin multimodal. Pse quhet multimodal? Aty ku ndalojnë nga treni pasagerët, aty kanë mundësi të marrin tramin, po jo më për të ardhur tek stacioni i vjetër i trenit, po për shkuar deri tek sheshin në Tereza. Më fal, ky stacion treni do të jetë vetëm për trenin apo do të jetë edhe për autobusin? Do jetë për trenin, për tramin, do të jetë për autobusat ndërurban, për linjat e autobusëve urban, për taksit. Do të ketë po kështu hapësira komerciale. Do ndalohet ndalimi i autobusëve dhe i furgonëve në zonat e tjera të qytetit? Funksioni i kësaj qendre do të jetë që të ndaloj futjen e autobusëve ndërurban, të furgonëve në qytet dhe të heq për atë probleme trafikun që vjen si rezultat i futjes pa kontrolluar tyre dhe t'i grupoj të gjitha ato siç ndodh rëndom botë në një stacion multimodal. Por zoti Basha, furgonët dhe këto autobusët që do të vinë nga Elbasani për momentin, do të bëjnë një xhiro mes Tiranës, sheshit Skënderbej për të arritur në stacion? Jo. Ka dy mundësi, të cilat po shqyrtohen nga specialistët tanë transportit, në bashkëpunim me ata të Bergit, Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, që ka marrë detyrën për të përgatitur tenderin e koncesionit të stacionit të ri multimodal. Cila do të jetë zgjidhja? A mjafton investimi në unazën e Tiranës, i cili sot përqendrohet në pjesën nga kryqëzimi me rrugën e Elbasanit të vjetër deri tek Kthesa e Kamzës, do të jetë kjo një arterje e mjaftueshme për të siguruar që transporti i lindjes dhe juglindjes, pra i Elbasanit, i Korçës, i Ersekës, të vi i qarkut të Elbasanit, qarkut të Korçës, të vi nëpërmjet kësaj unazë laterale, anësore dhe të depozitohet në atë terminal. A është kjo një zgjidhje fizibël, apo do të jetë një zgjidhje fizibël, një mini terminali dytë, i cili do të mbulonte pra vetëm trafikun lindor dhe juglindor, pra kryesisht të Elbasanit dhe të Korçës. Vetëm një pyetje zoti Basha. Në vitin 1942 italianët tentuan të ngrenë një stacion të bukur treni këtu ku ju ndërtoni dy kulla të reja tani, bën gati dhe projekti, nuk u ndërtua kurrë. Diku në vitet 50, besoj në fund viteve 50, regjimi komunist ndërtoi një stacion të përkohshëm treni i cili u bë i përhershëm, si gjithë gjërat e përkohshme që bëhen të përhershme. A rrezikonte ky stacion i juaj që parashikon mbledhjen e të gjithë mjeteve të transportit të mbetet vetëm letër? Për këtë stacion sot si të gjithë stacionet e tjerë të qyteti. Për këtë stacion sot Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim ka alokuar €200.000.000 vetëm për studimin. Në dinin e plot që Bashkisë Tiranës nuk ka ndërmend të investojë asnjë cent, po e përsëris asnjë cent për këtë stacion. Pse ka dalë njëri t'ju fali lek? Pse e ka bërë pikërisht, kjo është pyetja që shtrohet. Pse e ka bërë banka, ose banka ka luajtur nga mend? Pra ose ka ndalë të na falen lek, ose banka ka luajtur nga mend. Asnjëra as tjetra. Ky është një zhvillim me një potencial shumë të madh komercial, i cili vetëm në këtë moment që flasim ne, ka mbi 12 korporata britanike, amerikane, ndërkombëtare, italiane, gjermane, të interesuara për ndërtimin e këtij stacioni multimodal me formën çfarë do bëjnë në Gjermani të stacionit trenit Tiranës, kompanitë e mëdha zoti Basha? Sigurisht që nuk do të merren me transportin e gjermanëve, po do të ndihmojnë në menaxhimin e transportit urban kundrejt përfitimeve që normalisht një degë e tillë industriale sjell në një vend me zhvillim. Dhe është pikërisht fizibiliteti që Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim po bën baza me cilën ne do të hesim për ta dhënë me koncesion. Pra, nëse banka ka interes dhe bankat përpiqen, të paktën bankat e zhvillimit përpiqen mos të jenë kurrë me humbje, asnjë bankë nuk del me humbje nëse investon ashtu siç duhet, kemi të bëjmë pra me një interes të mprehtë komercial. Natyrisht që ne në këtë ndërmarrje nuk do të anashkalojmë sipërmarrësit shqiptar, madje një nga kushtet e zhvillimit të këtij terminali raport me biznes. Do të jetë raport me punësimin. Biznesi është një fjalë shumë e thjeshtë për ta. Është raport me punësimin, është raport me zhvillimin ekonomik. Ajo do të jetë një qendër e rëndësishme që do të shërbejë uljes së trafikut, uljes ndotjes, rritjes së cilësisë shërbimeve, pra një Tiranë me cilësi më të mirë jetese. Një pyetje vetëm, a e din zoti Basha kompanitë e interesuara për stacionin e ri Tiranës që treni aktual ka 10 deri në 15 pasagjerë dhe shumicën e rasteve mungojnë dritaret? Nuk është dhe me 2 vagona? Nuk është një fakt me rëndësi në për zgjedhjet e tyre për Tiranën e shekullit 21, se cilat janë pjesët që na kanë mbetur nga trashëgimia e pjesës më të errët të historisë tonë. Me interes për ta është energjia që qyteti ka, entuziazmi që qyteti ka për të ardhmen dhe potenciali pa shfrytzuar i lumit Tiranës dhe i bulevardit të ri Tiranës, dhe në këtë projekcion ata kanë marrë parasysh pikërisht potencialin e lartë që ka zhvillimi i shinave të lehta, pra i tramit, pikërisht në këtë trajektore,
që do të ketë një impakt urbanizues shumë Sa të i lartë. gjatë është trami nga këtu deri tek nga kthesa e Kamzës deri tek universiteti duke kaluar përmes bulevardit? Kjo varet nga versioni që do të zgjidhet, nëse do të kalohet në trasen ekzistuese të trenit, apo nëse do të ketë një gjurmë 3. ndërthurje të kësaj gjurme me gjurmën e Unazës. Dhe këtu zgjidhjet variojnë jo vetëm midis këtyre dy projekteve, por do thoja midis secili prej 7 projekteve ka zgjidhur këtë në një mënyrë të ndryshme. Kalojmë tek ky projekt që është ndoshta projekti që për momentin është më i komentuar nga qytetarët. Zoti Basha, në hyrjen e sheshit sotëm stacionit trenit dhe në vijim drejt bulevardit 3, befas aksi qendror i bulevardit i ndërtuar nga italianët dhe i konceptuar nga të gjithë arkitekt italianë, që nga Brasini, Faustino De Fausto e deri te Gerardo Bozio, duket se ndërpritet, që do të thotë trafiku vjen tek këtë stacionit trenit dhe hapet në dy anë. Në këtë drejtim, ku futet pak në park dhe del prap, dhe në drejtimin tjetër ku del krejtësisht në anë kundër të parkut. Në këtë mënyrë, a ndërpritet, pra po ndërtojmë një bulevard, apo po ndërtojmë një bulevard që mbaron me një lulishte? Koncepti i Se themi zgjerimi i bulevardit, po bulevardin se shohim. Koncepti i këtij projekti është një integrim i elementeve të fortë të gjelbrimit në brenda hapësirës që i u është dhënë si detyr projektimi. Po mund të bëhet edhe duke qenë bulevardin mes. Mendimet mund të kemi ndryshme, po më dëgjoni që më bëre pyetje. Po. Pra, është ndërthurja e elementeve të gjelbrimit dhe të hapësirave ujore me hapësirën e dedikuar për bulevard. Jo më kot ky projekt ka zgjedhur gjersinë më të madhe për ta trajtuar. Është mbi 120 metra gjersi. 120 metra gjersi. Prej këtu deri këtu është 120 metra i gjerë. Po, të paktën në pjesët nga fasada në fasadë, po. Siç dikush komentoi, nuk e mbaj mend ishte nga Juria apo nga grupi teknik, është një zgjidhje shartuar midis bulevardit dhe Central Park, duke ju referuar parkut famshëm të Manhattanit. Sigurisht që në këtë projekt, sikundër në projektet e tjera, dhe veçanërisht në këto dy që janë projektet fituese, Juria dhe grupi teknik ka një numër pyetjesh të cilat do t'i drejtohen për sqarimet më teshme. Pra asgjë e paraqitur në këtë projekt nuk mund merret si finale. Ajo që merret nga ky projekt është ideja, pra vizioni se si e shikojnë zgjidhjen e tërësi të detyrës që është dhënë, zgjatimit bulevardit dhe lumit. Për shembull, personalisht kisha rezervat dhe futja e bulevardit brenda. Sigurisht. Pra, një nga rezervat që unë kisha personalisht ishin pikërisht dy kulla, të cilat janë projektuar si objekte. Duken shumë të bukura në fotografi, në fakt. Duken të bukura në fotografi, janë projektuar si objekte publike, në fakt janë projektuar si ndërtesa e re e Bashkisë Tiranës. Këto të dyja? Të paktën në relacionin e arkitektëve, kështu thuhet. Pastaj nëse është bashkia apo pallati drejtësisë apo pallati financave, kjo është një çështje që merr forma tjetër. Nuk janë dy kulla shumë të mbyllura, zoti Basha, që e mbyllin aksin. Kjo është një nga shqetësimet që u dha apo që u shpreh, nuk është komunikuar akoma. Janë shumë ngushtë. Distanca midis tyre shive sa është. Ideja e këtij projekti pra është ja kullat ku janë të vendosura. Po. Ideja e këtij projekti është që e ndan këtë bulevard, këtë hapësirë, e ndan ata e kanë quajtur në disa dhoma. Në një dhomë hyrje, në një zonë komerciale, që shikohet këtu ka një trajtim komercial. Me disa ndërtime të vogla, që shërbejnë si ndërtime komerciale. Po, shërbejnë për restorante, kafe, për dyqane, për ambjente shërbimi, pikërisht. E ndan pastaj në atë që quhen kopshtet, është kjo zonë këtu që është me hapësira të gjelbërta dhe hapësira ujore, dhe në atë që quhen Malloj Tiranës, Tirana Mall, e cila në të dyja hapësirat ka hapësirë universitare. Pra këtu konceptohet si një hapësirë universitare me prani të theksuar të objekteve universitare, domosdoshmërisht nga ana njerëzore me prani të madhe studentësh. Për momentin ka një kërkesë të madhe edhe nga universitetet publike, Universiteti Tiranës dhe nga Universiteti Politeknik, por dhe nga universitetet tjera jo publike, për hapësira universitare. Natyrisht ka disa ide për këtë dhe nuk është kjo ide është hera parë që parashtrohet si e tillë këtu, por është pjesë e një koncepti të integruar ekonomik. Më fal një sekond, që studio paraqiti. Pra, në këtu nuk shohim thjesht një koncept urbanistik dhe asnjë prej studiove s'kishte thjesht një koncept urbanistik, i ndërthuri me parametrat e zhvillimit ekonomik, të cilat bashkia ju parashtroi si parametra shumë të rëndësishëm për ne. Pra, një nga detyrat që ju është dhënë është që çfarë impakti do të ketë ndërtimi i bulevardit të ri dhe rehabilitimi i lumit Tiranës, sipas konceptit tuaj të dashur arkitekt dhe urbanist, në ekonominë e qytetit, në krijimin e vendeve të punës, në veçanti në jetën e të rive në Tiranë. Dhe secili prej tyre e ka adresuar në mënyrë të mjaftueshme këtë pyetje, dikush më kënaqshëm, dikush më pak kënaqshëm. A ju thatë ju studiove projektuese ose studios darë, zoti Basha, që zakonisht në hapësirat me ujë Tiranës
Romët lajnë karrocat me kuaj? Mund të shkoni sot në Shadrëvanin përballë Institutit Akademisë Arteve të Bukura dhe të shihni se çfarë ndodh në verë. Nuk po them kur është vape madhe që hyn dhe lajm vetë. Po them rastet më... Unë mendoj që ky është një projekt tepër i madh dhe tepër i rëndësishëm për qendrimin. Ishte për të qenë serioz. Për të qenë cinik. A ka Shqipëria Tirana mundësi të menaxhojë një hapësirë ujore si kjo? Ju po i referoni historisë dhe i referoni me drejt historisë para 80 vjetësh dhe para 20 vjetësh. Edhe para 4 muajsh kur ishte vapi. I referoni me të drejtë. Po domethënë këtu do të bëjmë një qartësim konceptual. Para 80 vjetësh thatë që italianët dështuan me një nga projektet, me projektin e një stacioni këtu. Natyrisht, para 80 vjetësh, Tirana ishte një njëzeta. Për dështimin tjetër, natyrisht, është vetë shpjegues. Por po kështu, duhet të thoni aty ku kemi pasur sukses, jo vetëm aty ku kemi dështuar. Sot, Shqipëria ka anemban vendit, infrastrukturë moderne të ndërtuar këto 5 vitet e fundit, e cila ka bërë të mundur shndrimin total të komunikimit midis qyteteve, midis qytetarëve. Edhe 75% ndërtime pa leje. Tani, dakord, po ndërtimet pa leje, ja ku i kemi sfidën, dhe pikërisht sistemimi me anë të Bulevardit ka të bëjë me këtë. Me sfidën e risistemimit të një qyteti tërë që ka lindur si rezultat i lirisë, si rezultat i demokracisë, po dhe sfidave të tranzicionit. Askush nuk po mundohet të thotë që kjo s'ka ndodhur. Dhe secili ka përgjegjësinë e vet për këtë. Secili, absolutisht, çdo person këtu në sallë, dhe jashtë kësaj salle po t'i marrim, ka përgjegjësinë e vet për atë që ka ndodhur sa i përket ndërtimeve pa leje. Kjo nuk është tema e ditës. Tema e ditës është çfarë mund bëjmë ne për Tiranën e nesërme, çfarë mund bëjmë për Shqipërinë e mesme, për Shqipërinë e nesërme. Dhe këtu ju them që nuk ka vend për cinizëm. Sa shpronësime ka? Jo, do të mbetemi këtu. Te ujë, me shumë kënaqësi. A ka mundësi të mirëmbahet kjo? Sigurisht që ka mundësi. Nëse konceptohet. Po flisni për një projekt ide, sigurisht një projekt i përfunduar. Unë po ju them këtë. Nëse ne nisim me një vizion të cunguar, apo akoma më keq me idenë që s'mund bëjmë gjë sepse gjithçka është shkatruar, atëherë kot jemi futur. Por unë besoj, shkoni shihni liçenin artificial Tiranës, zoti Basha, ka qenë liçen është bërë pellg. Jo, kaq ka përfunduar. S'është ashtu. Edhe për liçenin e Tiranës ka një plan masash, dhe po veprohet konkretisht, po edhe një herë ju them, kjo varet se si do ta shikojmë ne të ardhmen tonë. E shikojmë si pengit kaluarës apo shikojmë me besim tek ardhmja. Ju jeni për këtë sipërfaqe? Ky është një projekt që shikon nga ardhmja, siç është ai atje, siç janë edhe 5 projekte të tjera. Janë projekte të cilat fokuson tek energjia pozitive e qytetit, tek besimi, tek ardhmja jonë. Nëse këtu ka 3 herë më shumë banor, nuk ka 3 herë më shumë banor sepse vinë për të parë romët që lajnë kuajt e tyre. Sigurisht dhe romët duhet të kenë një hapësirë për të larë kuajt e tyre, nëse kanë akoma kuaj. Duhet gjejmë sa kuaj kanë nëse i kanë akoma, po unë nuk besoj se shumica prej tyre merren me kuaj. Po, dhe quhen bedrana shumica. Por këta njerëz kanë ardhur në Tiranë sepse besojnë tek Tirana. Besojnë tek ajo që Tirana përfaqëson. Është qyteti që ofron më shumë. Besojnë tek Tirana dhe potencialet e Tiranës për të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Detyra jonë është, duhet i themi atyre që bëni ç'të mundni në situatën aktuale dhe Zoti ju ndihmoft, apo do t'ju japim atyre mundësi zhvillime. Kjo është përgjigjja që qytetarët e Tiranës i japin sfidave të shekullit 21. I disiplinoni dot këtë lëvizje që deri në sot ka gjendë të shtuar? Absolutisht ky projekt dhe interesi i studiove më të mira të botës në këtë projekt dhe interesi i emrave më në zë të arkitekturës botërore për të marrë pjesë në këtë juri dhe interesi i qytetarëve tregon që për Tiranën jo vetëm ka shpresë, po ka entuziazëm dhe ka besim në të ardhmen e saj dhe ky projekt patjetër që do të jetë pjesë e materializimit të besimit të qytetarëve të Tiranës tek ata që mund ta shndrojnë destinacionet e tyre për shekullin e 21. A ka shumë kosto shpronësimi ky projekt dhe a përfshihet shpronësimi brenda 36-40 milionshit që ju më thatë? Çështja e kostos është një çështje që vjen pas definimit të projektit. Po për shpronësimet. Sigurisht që në projekt do të ketë parasysh kosto e shpronësimit dhe do të merren masat maksimale për ta minimizuar atë. Fakti që projekti shtrihet në Kurudhën në hapësirën e Kurudhës ka në vetvete një impakt pozitiv sa i përket minimizimit të kostove. Është pronë shtetërore. Po nga këtu deri në paskuqan, kur mendohet që do të zhvillohet faza 2? Pra siç thash, katalizatori kryesor, nxitsi kryesor i zhvillimit në këtë zonë është projekti i Bulevardit, nga stacioni i trenit deri tek bregu jugor i lumit Tiranës. Dhe ne këtu do të përqendrojmë sot të gjithë energjinë tonë, ndoshta mund të shkojmë edhe tek tjetri, mos kemi. Jo, dhe një pyetje fundit, a është e vërtetë që këto dy kullat që ju ishit dakord në nuk thash që ishim dakord tash kishim vrejtje në xhep apo jo? Po derisa janë këtu nuk janë xhepin tim apo jo? Që do të thotë i hoqët apo mund të qëndrojmë? Xhepat e mi nuk zën kulla. Mos ngatroni me xhepat e dikujt tjetër. Kjo çështje e xhepave është çështje shumë e diskutueshme në Shqipëri. Ky është Grimshaw. Ky është Grimshaw. Nicholas Grimshaw është Sir Nicholas Grimshaw është një arkitekt britanik i cili njihet për
veprat e tij të infrastrukturës. Pra është specialist në infrastrukturë. Natyrisht për këtë projekt ka angazhuar një skuadër të fortë urbanistësh, sepse ky projekt është një projekt zhvillimi urban, sigurisht me element fort infrastrukture, por në këtë fazë ka të bëjë kryesisht me zhvillimin urban. Këtu jemi në kryqëzimin e Dhe skuadra e tyre ka qenë kaq e angazhuar nga pikpamja urbane, saqë në modelin e zhvillimit niset jo vetëm nga aksi, por edhe nga zonat përreth aksit, madje edhe nga zonat informale, duke propozuar një përqasje me faza. Një përqasje me faza, ku ndryshe nga ajo që ne e dim se është mënyrë që funksionon, ndoshta nga mënyrat e pakta që funksionon, angazhimi drejt për drejt me një vepër publike, sugjeron që në fillim angazhimin e sektorit privat, edhe ky e ka ndarë Bulevardi në disa hapësira, në disa dhoma, nëse e ka më të mbushur, nëse ajo ishte 120 metra. Sa është gjerësia e Bulevardit? Domethënë ne kemi në temat e referencës gjerësinë e plotë të Bulevardit. Pra nuk ruhet e njëjta gjerësi. Janë, domethënë parametrat ju janë dhënë midis 60 e 100 metrave. Parametrat që lëkundën në këtë projekt, në projektet e tjera, në 5 projektet e tjera janë midis 60 dhe 100 metra. 100 metra, po. Duke pasur parasysh që gjerësia më e madhe aktualisht e Bulevardit është 60 metra në segmentin më të gjerë të Bulevardit Dëshmorët e Kombit. Këtu pra kemi element të fortë të zhvillimit urban përreth të dy anëve të Bulevardit, por duke ruajtur hapësira të gjelbërta në këtë zonë që është në anën lindore të Bulevardit dhe në këtë zonë që është në anën perëndimore të Bulevardit. Si xhepa të gjelbrave. Si zona të cilat aksentuojnë, theksojnë hapësirat shplose dhe rekreative. Por ky projekt parashikon që Bulevardi, pra rruga e makinave të ecë mes për mes tij. Ndryshe nga projekti tjetër që e çon rrugën e makinave në dy krahët e bulevardit. Edhe ai projekt, po ta shikojmë me kujdes, e ndërthur, pra në qoftë se këtu në këtë zonë e fut pas rreshtit të parë të godinave, këtu pastaj e rifut përsëri pra nuk mund të bëhet fjalë për një zgjidhje që është puriste. Por ka një aks të çrregullt të dy rrugëve. Ka një aks të ndërthurur, ku nëpërmjet kësaj ndërthurje synon të krijojë zona pedonale, zonat komunikimit pedonal, pra ku njerëzit ecin, shëtitore, ka zonat e bicikletave, ndërsa këtu, ky projekt ka parashikuar, madje përveç këtyre elementeve, të cilët parashikohen këtu, po parashikohet në ndërlidhje me lumin, madje jo vetëm këto, po edhe zona për hipizëm, domethënë shtigje ku ruhet profili natyror, nuk bëhet as asfaltim, as gjë tjetër, po ku jo me ato kuajt e karrocave. Eventualisht mund të bëhet edhe hipizëm, jo me kuajt që bëjnë hipizëm shqiptarët, se disa prej tyre kanë filluar të bëjnë edhe hipizëm. Po ka disa zona hipizmi. Pra ky është një projekt i cili konservimin dhe zgjerimin e hapësirës në mënyrë të definuar e shtrim përgjatë aksit të lumit, ndërkohë që zona atje jep elemente kryesore në bulevard dhe jep element ekonomik lumit. Pra për ta thënë, atje zgjerohet gjelbërimi më shumë në dy krahët e bulevardit, kurse këtu dhe përforcohet karakteri ekonomik në anën e lumit, ndërsa këtu zhvillimi ekonomik parashikohet në aksin e bulevardit, sigurisht duke ruajtur parametrat gjelbërimi, lumi ka më shumë elemente rekreativ, sportiv dhe zgjidhja e unazës, po të shikoni... Dhe këtu zgjidhja është deri në parkun e Paskuqanit, apo jo? Zgjidhja është deri në parkun e Paskuqanit. Ndryshe nga atje ku mbyllet tek bregu tek kryqëzimi me lumin. Jo, dhe atje zgjidhja shkon përtej, domethënë shkon në përtej bregut lumit. Të dyja zgjidhjet integrojnë pjesë të zonës kodës Paskuqanit në trajektorin e bulevardit. Një pyetje, këto zoti Basha janë projektime të mundshme sipas një plani si duhet zhvillohet zona, apo janë ndërtimet pa leje që ekzistojnë sot? Këtu kemi një përpjekje për të definuar zonën urbane, duke konsideruar ndërtimet aktuale me impaktin më të vogël ndërhyrës. Pra filozofia e Grimshaw, çdo me thënë ndërhyrje, sikundër edhe filozofia e disa prej studjeve tjera arkitekturore, është realiste, pra kjo është situata, çfarë mund të bëhet pa dashur që të sheshohen apo të shkatrohen të gjitha ndërtimet e paligjshme, sepse natyrisht kjo do të ishte një proces me kosto shumë të mëdha ekonomike. Kjo është një çështje që i takon biznesit, si u takon juve. Dhe natyrisht pronarëve. Po, natyrisht pronarëve dhe biznesit, por nuk është një çështje që i takon bashkisë. Por propozimet që vijnë nga ana studiove marrin parasysh situatën aktuale dhe marrin parasysh edhe detyrat e bashkisë në raport me rregullimin e territorit, që është ekskluzivisht çështje përgjegjësie e bashkisë. Kam përpara se të kalojmë në 2-3 pyetje tjera, ju lutem gjithë teleshikuesve që në adresën në Facebook Opinion tvklan çojnë komentet e tyre për sa kanë ndjekur deri tani për dy projektet midis studiove, kush ju duket më interesantin pjesën e tretë, gazetari Drini Zeqo do të lexojë një përmbledhje tyre. Ndërkohë nuk e di nëse Drini mund të nxjerrë në një nga
ekranen një nga monitorët një foto mjaft interesante të bulevardit aktual Tiranës, ndërkohë që ai ndërtoi në fund viteve 30 në atë kohë. Zoti Basha, me qenë se këtë foto doja t'ju drejtoj për këtë pyetje. Bulevardi aktual i Tiranës, pra ai që niset nga këtu, ku është stacioni trenit deri tek universiteti sot, u ndërtua në vitet 30 dhe ende është në fazë ndërtimi. Pra ka ende hapësira bosh, hapësira që u zun madje deri në vitet 2000, siç janë dy kullet e tjera. Kur e quani, ose sipas arkitektëve që morën pjesë dhe antarëve të jurisë, kur mund të konsiderohet i definuar plotësisht ky aks nga stacioni trenit deri tek lumi i Tiranës? Këto janë akse të cilat sa kohë planifikohet? Këto janë akse të cilat në çdo qytet definohen për dekada, nga njerë dhe për shekuj me radhë. Do të thënë, akset kryesore të tilla të qyteteve rreth 80 vjet është dash bulevardit marrë një lloj forme. Çfarë kemi këtu? Këtu kemi një energji të jashtëzakonshme, që është energjia e lirisë, e cila për fat keq e pa organizuar dhe pa kujdesin dhe vëmendjen e bashkisë dhe autoriteteve të tjera është derdhur në të gjithë të zonë në mënyrë të parregulluar. Megjithatë, çfarë po bëjmë? Në të dyja zonat përreth bulevardit, me buxhetin e këtij viti, ne po ndërhyjmë për urbanizim, që do të thotë shtrim rrugësh, trotuare, në të gjitha zonat. Procesi i cili po ecën paralel me procesin shumë të rëndësishëm të legalizimit, ecën dhe procesi i urbanizimit. Në qoftë se kjo energji, e cila është derdhur tashmë, thjesht merret dhe fshihet nga harta, nuk mund të bëhet fjalë për një zhvillim të qëndrueshëm. Po dhe nuk e bëni dot. Ne duhet ta harmonizojmë këtë zhvillim me këtë projekt strategjik që është projekti Bulevardit. Si e bëjmë këtë më mirë? E bëjmë duke projektuar së bashku me Bulevardin, me këtë koncept, do thoya më shumë se urbanistik, është një koncept i frymarrjes qytetare, edhe infrastrukturën e domosdoshme. Këtu bëhet fjalë për tramin, bëhet fjalë për unazën e madhe, bëhet fjalë për rrugët e lagjeve. Dhe të gjitha këto ndërhyjnë në aksin e Bulevardit në hapësira të definuara nga zona studimit. Po ta shikoni, këtu ndërhyhet midis dy blloqeve. Dhe këtu midis dy blloqeve. Këtu pothuajse 3. Ndërsa këtu projekti është shumë interesant, zoti Basha. Po a është një projekt i realizueshëm apo jo? Trami, unaza madhe, bulevardi i ri, ka një radhë punësh. Zona rekreative e lumit Tiranës, shkon një faturë që kalon miliardin. Kjo bashki nuk është bashkia e New Yorkut. Kalon miliardin, po të jeni sigurt që vlera ndërtimeve në këtë zonë kalon 10 miliardë. Parat që shqiptarët kanë harxuar në këtë zhvillim janë 10 miliardë euro. Po si ju japin ju të bëni tramin? Çfarë synojmë ne? Po nuk kushton 10 miliardë euro trami. Vetëm po e bën për diamanti. Po, domethënë, nuk bëhet fjalë këtu për të marrë Bashkinë e Tiranës si pronar, apo si zhvillues, apo si agent i pronave të patundshme anë mban bulevardit. Këtu bëhet fjalë për nxitjen e proceseve që të çojnë drejt urbanizimit, përmirësimit të cilësisë jetës, përmirësimit të cilësisë trafikut, përmirësimit të cilësisë ajrit, shtimit të hapësirave të blerta, shtimit të hapësirave sociale, të shkollave, të kopshteve çerdheve dhe në tërësi ridefinimin e plot të gjithë hapësirës qytetare të gjithë këtij aksi dhe aksit të lumit Tiranës, duke i dhënë akses këtu jo vetëm banorëve, po gjithë qytetarëve të Tiranës. Pra, këtë bën bashkia. Bashkia nuk merret me investimin, por duke bërë këtë, çfarë ndodh? Ju thash edhe një herë. Kudo ku është ndërtuar infrastrukturë në këtë vend, ka pasur një nxitje për biznesin. Natyrisht ne mund të jemi kritik dhe duhet të jemi kritik për mënyrën se si janë bërë këto zhvillime, por nuk mund të themi kurrë që infrastruktura dhe ndërtimi i infrastrukturës nuk kanë qenë katalizatorët e zhvillimit. Ne do të zhvillojmë infrastrukturën dhe do të disiplinojmë investimet private për të përshtatur sa më mirë këtij aksi. Sa është buxheti vjetor i Bashkisë Tiranës, zoti Basha? Ç'lidhje ka kjo me projektin? Sa është buxheti vjetor? 70 milion këtë vit. 70 milion këtë vit. Ndërkohë, vetëm bulevardi ju kërkon minimalisht 40 milion. Po. S'do bëj gjë tjetër bashkia, vetëm do i hedhë gjitha paratë në bulevard? Po prezumoni që paratë do dalin nga buxheti i këtij viti i Bashkisë Tiranës. Ndërkohë që unë ju them që në këto 7 muaj në krye të bashkisë, më keni parë të lëviz, të jem edhe jashtë qytetit Tiranës, madje shpesh jam bërë dhe shaka që vazhdoj punën time të dikushme si ministër i jashtëm. Është një lloj gjysmë shakaje. Është gjysmë shakaje sepse ka një gjysmë të vërtetë, sepse unë sigurisht kam zhvilluar edhe më tej kontaktet e mia si ish ministër i jashtëm, dhe sot ne jemi një fazë shumë të avancuar të negociatave për financimin e bulevardit dhe lumit Tiranës. Financim do thotë borxh? Financim do të thotë në kuadër të bulevardit një financim i mundshëm në kuadrin aktual financiar, pra pa garanci sovrane, ndoshta... Që do thotë jo i llogaritur në borxhin e përgjithshëm shqiptar. Jo i llogaritur në borxhin e përgjithshëm shqiptar, dhe ne po definojmë nëse... Kush e jep të?
kur të negociatat përfundojnë, ne po negociojmë me disa faktorë, duke përfshirë këtu fonde zhvillimi të vendeve tilla si Katari, me Dohën në sapo bëm një marrëveshje binjakëzimi, fondi i zhvillimit të Abu Dhabit, me cilin po diskutohet dhe që do të vinë muajin tjetër për projektin e lumit, dhe natyrisht Kuvaiti, i cili tashmë ka nisur një partneritet me Bashkinë e Tiranës, me grantin e emirit, i cili u përdor pjesërisht për qendrën e Tiranës. Për qendrën, një pjesë cilës ne e riorientuam apo po e riorientojmë drejt bulevardit. Me sa di unë, kjo pjesë e mbetur nga fondi. Në studion tuaj kemi qenë kur kemi thënë që një pjesë të kësaj do ta orientojmë drejt bulevardit. Po, ju keni thënë që rreth 5 milion euro dollar, mos gaboj, që kanë mbetur tepër nga projekti qendrës. Më pak se aq. Mund të hidhen në... Më pak se aq, pra ne po negociojmë me fondin e Kuvajtit. Ju lejojnë ato që të hidhni këtu? Ne po negociojmë me fondin e Kuvajtit, e cili administron grantin e emirit të Kuvajtit, për të ridrejtuar një pjesë të këtyre fondeve tek fillimi i bulevardit të ri, ndërkohë që po diskutojmë paktën me 2 fonde të tjera sovrane, mundësinë e një investimi me kushte shumë lehtësuese për bulevardin, kredia apo granti, kjo mbetet subjekte negociatave. Zoti Basha, por çfarë do thotë kjo? Këto nuk janë lëvizje në eter. Domethënë nuk është se dikush thotë Tiranën e kemi xhan, le të japim 40 milion euro. Jo, nuk besoj që t'jep njëri aq kollaj, po vetëm një pyetje. Por ajo që shikohet si sfidë për mua është mundësi. Po prezenca. Një minutë vetëm ta mbyllim çështjen e financimit. Jo vetëm bulevardi ka mundësi të thithë financime. Por zhvillimi i bulevardit, dhe këtu vim tek ajo çështje që ngritet atje për çështjen e financimit të ndërtimeve të qartë, ka ngretur interesin e investitorëve, të cilët shohin në zhvillimin e këtij aksi mundësi për investime në një hotel të ri, në një hapësirë të re rekreative, në një hapësirë të re multifunksionale, pra investitor privat, institucional apo jo institucional, pra fonde sovrane apo jo, janë drejt për drejt interesuara sot në Bashkinë e Tiranës, jo vetëm për të financuar bulevardin, që është një vepër publike në fundit, po për të marrë pjesë pikërisht në këtë skemë zhvillimi, nuk po them në këtë konkretin që shohim këtu, po në këto lloj skema zhvillimi, të cilat ne sot kemi sot mundësinë t'ju paraqesim investitorëve si skema serioze investime. Ku është prezenca e qeverisë qendrore në këtë projekt? Prezenca e qeverisë qendrore në punët e Bashkisë Tiranës është për fat mirë, nuk është më thjesht një prezencë granti. Konkretisht. Pra nuk jep thjesht grantin vjetor. Ja foto e hoqi tani. Foto që tregon. Jo vetëm granti, por merr përsipër në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës edhe avancimin e punëve të bashkisë. Konkretisht. Një nga çështjet më të mira që besoj do të finalizojmë së shpejti me qeverinë është mbyllja e atij segmenti të unazës së madhe që ndodhet brenda territorit të Tiranës. Që qeveria qendrore ja mohoi paraardhësit tuaj me të cilin ishte dhe lideri i opozitës njëkohësisht, zoti Basha. Unë nuk e di të jetë kështu dhe unë e di që ju jeni shumë informuar për të na thënë në versionin e vërtet të asaj që ka ndodhur. Ajo që ka ndodhur është që ka pasur një angazhim nga të dy palët për të ndërtuar, por një mos kuptim se kush duhet bëjë çfarë pavarësisht se parat do të jepeshin nga qeverisja qendrore. Pak rëndësi ka kjo. Rëndësi ka që konflikti e mbajti peng atë zhvillim, konflikti politik dhe agenda e konfliktit politik e mbajti peng atë zhvillim, i deprivoi qytetarët nga ai zhvillim. Sot kjo nuk përbën më problem. Bashkia e Tiranës do të bashkëpunojë me qeverinë qendrore sa herë të jepet rasti, nëse kjo është në të mirë qytetarëve të Tiranës dhe nuk ka ndërmend ta bëjë konfliktin politik çështje të saj. Prandaj sot unaza po bëhet. Prandaj sot shpronësimet e unazës po përgatiten dhe qytetarët shpresoj brenda një vit e gjysmë të marrin frutet e ndërtimit të unazës nga kthesa Kamzës deri, domethënë nga kthesa Kamzës ekziston, domethënë po nga qyteti i Nxënësve deri tek qendra Kristal. Po, këtë pyetje do e bëja para se të kaloj në spotet publicitare dhe pas në pyetjet e studentëve dhe pedagogëve të Universitetit Polis dhe Epoka. Rehabilitimi i lumit Tiranës do të filloj pas ndërtimit të unazës, si do thotë, ndërtimi i unazës nga Brari në drejtim të kthesës Kamzës që mund të mbyll një segment, do filloj përpara apo paralel me lumin? Me rehabilitimin. Kjo unë mendoj që do të jetë një zhvillim paralel, por natyrisht kjo është në varësi edhe të projektit që do të definohet si fitues dhe zgjidhjes përfundimtare. Nëse unaza do të konceptohet mu tek bankinat e lumit, kjo do të ishte... Çështja e projektit, domethënë. Kjo, siç është parashikuar sot, kjo nuk do të ishte fitim pruese për qytetin, nuk është parashikuar as në këtë projekt, as në projektin tjetër, është parashikuar pjesërisht tek njëri nga projektet, por nuk është për ne zgjidhja më e duhur,
Pra do na duhet kemi një rishikim të atij projekti dhe pas kësaj puna do të ecë paralelisht në definimin e lumit, pra pastrimin e lumit, definimin e shtratit dhe natyrisht dhe veprave publike ku më kryesore është unaza. Pyetja e fundit para spoteve publicitare, zoti Basha. Kjo hapësirë këtu. Pra, nga kthesa, nga sheshi i trenit dhe deri tek kryqëzimi me lumin e Tiranës, një bulevard i ri me të njëjtën gjatësi sa ai që është shtrihet sot nga treni te universiteti. Mbaron apo jo brenda mandatit tuaj si kryetari i Bashkisë Tiranës? Përpjekja për të bërë lajm është e admirueshme, po dhe ju duhet të respektoni detyrimin tim për të përgjigjur në raport me përgjegjësitë që un kam. Ju më thoni që kam nevojë dhe 3 mandate që ta mbaroj, po çështja është a mbaron kjo është një vepër kaq e rëndësishme për qytetin, e cila nuk mund të matet me mandate. Duhet matet me cilësinë e punës, duhet matet me aftësinë për të thithur fonde, duhet matet me aftësinë për ta nisur dhe mbaruar punën në kohë dhe për ta bërë ambientin mjaftueshëm tërheqjes në 3 aspekte. Në aspektin e cilësisë jetës për qytetarët, pra as jetë më shumë gjelbrim, as jetë më shumë hapësira rekreative për fëmijët, hapësira shplose për të moshuarit, as jetë më shumë ajër të pastër në qytet, dhe që është më rëndësishme, çfarë impakti do të ketë në dinamikën ekonomike dhe në mundësinë e qytetit për të thithur investime dhe për të hapur vende pune. Por ka dhe një... Më fal. Të them me sinqeritetin më të madh, që këto janë pyetjet që unë i bëj vetes time më shumë se një herë në ditë në lidhje me këtë projekt. Dhe them me sinqeritetin më të madh që nuk e prekupoj veten time asnjë çast në raport me mandatin. Personalisht, dhe tani po vi tek pjesa, prandaj të jap dhe përgjigjen, jam i bindur që kjo punë, pra gjatësia e kësaj vepre publike nga stacioni i trenit deri tek lumi, mund dhe duhet përfundoj brenda këtij mandati. Mund dhe duhet përfundoj brenda këtij mandati. Po edhe një herë ju them, së rrezikon ndodh si me zotin Rama që ndërtoi rrugën Murat Toptani dhe pastaj inaugurohet ju. Rrugën Murat Toptani për fat keq nuk jeni informuar këtë, duhet jeni informuar, duhet ishit informuar me që jeni dhe nip të Toptanasit, është ndërtuar me fondet e Bashkimit Evropian, Ministrisë Kulturës dhe natyrisht Bashkia e Tiranës ka luajtur rolin që i takon. Pra ka një mundësi që të mbaroj brenda këtij mandati, që do thotë brenda vitit 2015 apo? Ky projekt. Po, ky projekt. I ekzekutuar nga stacioni i trenit deri tek bregu i lumit. Me parametrat e një bulevardi modern. Do të jap qytetit Tiranës, jo thjesht 1.8 km bulevard, por një korridor të ri shplodhës, një korridor të ri të gjelbruar, sa metra katror park. Mundësi për fëmijët, për të moshuarit dhe që është më rëndësishme një front të jashtëzakonshëm për punësimin e qytetarëve të Tiranës. Është përgjigje ndaj një imperativit kohës dhe unë jam shumë krenar që 7 nga studiot më të njohura të botës, të gjykuara nga një juri me potencialet më të lakmueshme të çdo jurie që mund të marrë ndonjë kryeqytet në punë, kanë arritur në këtë konkluzion. Këtu jemi për momentin. Këtu na ka sjell pikërisht prudenca, kujdesi. Na ka sjell pasioni për qytetin, por dhe për kushtimi që bashkë me një projekt të tillë, master plan, siç janë këto të dyja, të kemi edhe bindjen e plot që me partnerët tanë do të sigurojmë financimet mjaftueshme për të nisur punën në kohë dhe pse jo për ta mbaruar atë në kohë. Shpresoj që të jeni krenar zoti Basha kur ta kapni në këmbë prej këtu deri atje bulevardin. Spotet publicitare me njëherë pas tyre do të kalojmë në pyetjet e studentëve të Universitetit Polis dhe Epoka, ndërsa në pjesën e tretë do të ndiqni një material përmbledhës filmik organizuar, pra ndërtuar nga gazetari Drini Zeqo, i cili rrëfen të 7 projektet që konkuruan për bulevardin e ri të Tiranës dhe rehabilitimin e lumit të Tiranës dhe njëkohësisht komentet, pra një lloj rishikimi ose një përzgjedhje të komenteve që ju keni dërguar deri tani në adresën Opinion tvklan në Facebook. Spotet publicitare rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek një prej projekteve madhore të qytetit të Tiranës, zgjatimi i bulevardit të Tiranës, ai që fillon nga korpusi qendror i universitetit deri tek stacioni aktual i trenit, një zgjatim që fillon nga stacioni aktual i trenit dhe shkon deri në kryqëzimin e këtij bulevardi, pra këtij aksi me lumin e Tiranës, më tej që nga lumi i Tiranës në drejtim të kodrave të Paskuqanit, sipas një projekti shumë të vjetër të ndërtuar nga arkitekt italian të asaj kohe, një vizioni, sepse nuk u kthye kurrë në projekt, që e ndërton Tiranën midis 2 kodrave, kodrave të Liqenit dhe kodrave të Paskuqanit, në një shtrirje për rreth 4.5 km. Në pjesën e parë keni ndjekur intervistën shpjeguese të kryetarit Bashkisë Tiranë, zoti Lulzim Basha, për projektin e ri ose për 2 projektet ende konkuruese, njëri prej cilëve do bëhet projekt zbatimi në ditët e ardhshme për zgjatimin e bulevardit Tiranës dhe rehabilitimin e zonës
së lumit Tiranës. Në pjesën e dytë do të ndjekim pyetjet e studentëve të studentëve të arkitekturës të Universitetit Polis dhe Universitetit Epoka, dhe në pjesën e tretë do të ndiqni një material mjaft interesant filmik të ndërtuar nga gazetari Dini Zeqo përmes prezantimeve të 7 studiove që morën pjesë në projektin konkurues për Bulevardin e ri të Tiranës dhe zonën e lumit Tiranës, dhe njëkohësisht një përzgjedhje të komenteve tuaj. Do doja që të ishin komente me mbi 2 studiot që ndogjet shpjegimin në adresën tonë në Facebook Opinion tvklan, siç e keni ndjekur dhe gjatë transmetimit dhe në emisionet e mëparshme. Komentet tuaja do t'i lexojnë pjesën e tretë gazetari Dini Zeqo. Le të ndjekim tashmë pyetjet e publikut. Ju lutem prezantimin e universitetit dhe vetëm pyetje sa më konkrete. Kush do të zonja e parë atëre? Po, zonjusha më fal. Okej, spara mirëmbrëma. Aimona, Universiteti Epoka. Juve folët pak më parë për një proces. Pra, ky proces ka qenë shumë transparent, më transparent se kur, dhe folët për përzgjedhjen e 7 studiove më të famshme në botë. Në fakt është pak e vështirë, edhe besoj se kolegët janë dakord që të përcaktosh 7 studiot më të famshme në botë, sidomos për punën e urbanistikës dhe arkitekturës. Doja t'ja pak si është bërë përzgjedhja e studiove, edhe hapi i parë ka qenë shpallja. Zakonisht studiot ndërkombëtare ose kur hapen konkurse ndërkombëtare, publikimi online është publikimi më informativ dhe më efektiv në përgjithësi. Ka patur një informacion tillë për këtë konkurs? Sigurisht që nuk mund të definoj as unë, mendoj as profesionistët e fushës 7 studiet më të famshme të botës. Ndaj unë vetë përmbajtja dhe thash 7 nga studiet më të mira të botës. Dhe padyshim këto janë 7 nga 7 studiet më të mira të botës. Kjo mund shikohet jo vetëm në çmimet që kanë marrë secili prej tyre për projekte të ndryshme. Këtu në të majt kemi një projekt bërë nga një studio. Nuk do t'i bëj reklam, prandaj s'po e përmend emrin, por që ka fituar 150 çmime vetëm në 10 vitet e fundit të urbanistikës. Dhe kjo është një dhënë të cilën specialistët e Bashkisë e pan online dhe çdo kusht tjetër mund ta shoh online. Të njëjtën gjë mund të themi për secilën prej 6 studiove të tjera. Studio të cilat kanë bërë histori në 10 vitet e fundit, 20 vitet e fundit, 50 vitet e fundit në urbanistik, në arkitekturë dhe në atë që quhet arkitekturë peizazhi, landscape architects. Si u shkua për përzgjedhjen e tyre? Një konsulencë specializuar e financuar nga qeveria gjermane asistoi Bashkinë Tiranës për t'ju drejtuar afro 15 apo 20 studiove më të mëdha, më të njohura të arkitekturës dhe të arkitekturës urbane në veçanti. Me synimi për të përzgjedhur prej tyre 5 deri në 9 studio për një konkurs. Në përputhje me parametrat e konkurseve të ngjashme, sepse asnjë konkurs nuk është i njëjtë në këtë kuptim, u sugjerua që numri të kufizojë në jo më shumë se 7 për një menaxhim sa më të mirë të procesit. Dhe të kondicionuar nga kjo përzgjedhje në përputhje me praktikat më të mira botërore, të udhëhequr nga kjo konsulencë siç e thash, investuar apo e financuar nga një organizat aktive, siç është GTZ-ja, në territorin e Shqipërisë, po në përgjithësi në territorin e demokracive dhe të reja dhe të vendeve në tranzicion, të Europës lindore, ne arritëm sigurisht kondicionuar edhe nga përgjigjet, patëm një numër arkitektësh të cilët për shkak të angazhimit tyre nuk mund t'i bashkangjiteshin konkursit, por të cilët nga natyre sugjeruan emra që përputheshin me kriteret tona. Fjale bie, Qino Dzuki ishte një ish bashkëpunëtor i Renzo Pianos, emër besoj që e njihni të gjithë, dhe në pamundësi të ardhjes së tij apo të firmës tij, zoti Piano sugjeroi pikërisht kontaktin me këtë firmë. Shpeshherë janë mbajtur kontaktet drejt për drejt me përfaqësuesit e këtyre shteteve këtu në Tiranë, deri në nivelet e ambasadave. E njëjta gjë ndodhi me Grim Show, cila erdhi si rezultat i pamundësisë për të kontraktuar një tjetër arkitekt me famë botërore, Norman Foster. Besoj edhe për këtë nuk ka nevojë për shpjegim pak dhe për ju, po për publikun është një nga arkitektët më në zë, siç është dhe Nicholas Grimshaw. Pra procesi ka qenë një proces rigoros që ka mbajtur parasysh këto parametra. Të jenë ndër arkitektët më të mirë të botës. Pra kemi pasur parasysh një listë për 20 që lehtësisht mund të konsiderohen nga më të mirët, ndoshta mund të jetë dikush në atë listë që mund të jetë 30 që më e mirë, dhe ndoshta është dikush në 20 më të mirët që s'është kjo 20-që, po pak a shumë bëhet fjalë për nivelin më të lartë të mundshëm në botë, në bazë të kurrikulum të tyre, jo thjesht në bazë të teorisë, po çfarë kanë bërë sot në botë, veçanërisht duke pas parasysh detyrën e projektimit, që është detyra e projektimit të një bulevardi,
të një lumi dhe të një parku të ri në një qytet ekzistues, në një ambient të degraduar urban dhe një ambient të degraduar ekologjik. Pas kësaj, studiot kanë sjellë letrat e tyre të interesit, ku kanë shprehur bashkë me interesin edhe kapacitetet dhe punën e tyre të mëparshme, kanë marrë një certifikat, le të themi, nga ana jonë si shenje apo si themi si një visto për të qenë pjesë e konkursit. Pas kësaj janë prezantuar me termat e plota të referencës, apo atë që ju në Shqip këtu e quajmë, në fakultet e quani detyra projektimit. Kjo është detyra projektimit, që është një libër më vete, i përpunuar nga specialistët më të mirë të Bashkisë Tiranës në bashkëpunim me konsulentët e huaj që përmenda, dhe që u gjet në tërësi jashtëzakonisht profesionale dhe ndihmuese nga të gjitha studiot, shprehën vlerësimet e tyre për këtë detyrë projektimi. Dhe pas kësaj u organizuan vizitat në terren të 7 studiove, të cilët kanë vizituar në detaje itinerarin e bulevardit të ardhshëm, kanë vizituar lumin e Tiranës, kanë vizituar në komunën e Paskuqanit atë zonë që është pjesë e impaktit të zhvillimit urban. Natyrisht kanë bërë matjet e tyre topografike në terren, por po kështu edhe me mjetet e tjera që ofron teknologjia avancuar, dhe kanë paraqitur brenda datës 5 mars apo 6 mars projektet e tyre sipas kërkesave të konkursit, që ishin 10 deri në 12 panele 2-dimensionale, që shikoni rreth e qark në këtë ekspozit për rreth çdo maketi, një maket 3-dimensional që përfshin të gjithë zonën e studimit dhe një maket shkallë, nuk e di nëse jam i korrekt me terminologjinë, që paraqet të zmadhuar në shkallën 1/200 apo 1/500, 1/500 paraqet detaj të projektit. Të gjitha këto janë ekspozuar në rotacion, sipas një lotarie që është hedhur në praninë e studiove, për një periudhë prej 50 minutash secili projekt. Çdo studio ka bërë prezantimin e vet për 30 minuta, prezantimi konsistonte, natyrisht përveç këtyre materialeve, kanë sjell brenda datës 3 mars. Secili prej tyre ka sjell materialet le themi të një formati të shfletueshëm nga ekspertët për projektin e propozuar, me të gjitha detajet e nevojshme të studimit ekonomik, të studimit fizibilitetit, të topografisë, planimetrisë, hidrografisë, ambientit, të projeksioneve historike, disa prej tyre, shumica prej tyre i kanë shekullore, pra nisin që 100 vjet më parë dhe vazhdojnë edhe në vitin 2000 deri në vitin 2030 apo 2035. Prandaj unë do ta quaj këtë projekt në këtë fazë më shumë se sa për të definuar se sa i gjatë është bulevardi apo sa do kushtoj, do të vizioni Tiranës 2030. Jo sepse bulevardi do mbarojë në 2030, bulevardi do të mbarojë shumë më shpejt se aq. Po ky vizion nuk ka të bëjë me atë që do të përfundojmë në 2 vitet e ardhshme apo në 3 vitet e ardhshme. Ka të bëjë me një koncept të ri, me një model të ri qytetërimi që ofrohet një prej qytetërimeve më të vjetra të Europës, për nga pikpamja e shërbimeve qytetare, jo për nga pikpamja e vlerave qytetare. Po, pyetje. Përshëndetje, Endrit Marku, Universiteti Polis, arkitekt. Në fakt do bëj 2 pyetje të shkurtra. Në radhë parë shohim një bulevard linear në të dyja projektet. Linear dhe me element fort simbolik. Do thoya fort ngjashëm me bulevardin ekzistues, që edhe për kohën nuk ishte realisht risi. Do doja pse erdhëm te kjo zgjidhje, ndërkohë që kishte edhe variante të tjera. Dhe pyetja tjetër, kur mendoni do të piqen kohët që në këtë lloj procesesh të integrohen edhe studiet shqiptare? Për pyetjen e fundit mund t'ju them që ekspertët shqiptar kanë luajtur një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm që nga fillimi i procesit. Procesi, si ta band vetin, ka planin urban të Tiranës, i cili kryekput është një produkt shqiptar, ku grupet kryesore të interesit, urbanistët, arkitektët, ndërtuesit, ambientalistët, universitetet, bota akademike, janë jo vetëm të përfaqësuara, po do të thoya kanë një rol të rëndësishëm vendimarrës, qoftë në përbërjet të grupit strategjik, të cilin publiku e shikon në tavolinat të diskutimit, qoftë në përbërjet të grupit teknik që definon pyetjet apo zgjidhjet e ndryshme që i shtrohen për vendimarrjen e grupit strategjik. Dhe pikërisht mbi këtë taban është ngritur dhe gjithë kjo punë e këtyre studimeve që do t'i konsideroja masterplane pjesore që i mbivendosen planit urbanistik të Tiranës. Përveç kësaj,
në dijenin time, disa prej studiove janë mbështetur në ekspertizën lokale në dy nivele, edhe në nivelin teknik, pra të mbledhjes dhe analizës të të dhënave, por edhe në nivelin konceptual. Dhe kjo padyshim flet për kapacitetet që ka arkitektura dhe urbanistika shqiptare. Natyrisht, bëhet fjalë për një konkurs ku këto studio megjithëse mund të kenë 500 deri në 700 arkitekt për studio të shtrirë në 30-40 vendet të botës, përsëri kjo ka qenë një sfidë për gjithë secilin prej tyre. Pra jemi shtrirë një treg botror për të marrë 7 propozime ambicioze. Kjo s'do të thotë që këto kapacitete nuk gjenden në Tiranë, por sigurisht gjenden në një sasi më të limituar. Një prej këtyre kapaciteteve, për shembull, ne kishim në Juri, që është profesor Lufi. Një tjetër kapacitet shumë të rëndësishëm e kishim të angazhuar drejt për drejt, do ta dashur ta kisha në Juri, po ishte i angazhuar me një nga propozimet. Pra, kemi një angazhim dhe mendoj se çfarë do të definohet si projekti përfundimtar ka në trupin e tij gishtrinjt apo gjurmët e gishtrive edhe të studiove, edhe të kapaciteteve shqiptare, do të ketë edhe më shumë kur të vi çështja tek projekt zbatimi dhe tek ndjekja dhe implementimi. Qofti veprave publike, qofti pjesëve private. Përse u bë zgjedhja lineare? Zgjedhja lineare ishte zgjedhja që ofruan 5 nga 7 projektet. Këto 2 projekte që ju shikoni, projekti Albert Shper, që për mendimin tim ishte një nga projektet më racional, më të përmbledhur, më gjermanik, nëse mund ta them. Po kështu dhe projekti Gerkan Mark dhe Partners, edhe kjo studie gjermane, ofroi linearitet. Dhe Çino Xuki, i cili sikundër këto 2 projekte pjesërisht, por për mendimin tim personal në një mënyrë shumë eksituese, përfshiu një pjesë të mirë të parkut Paskuqanit në linearitetin, në drejtëzën e bulevardit të Tiranës. 2 projekte ofruan një pikpamje të ndryshme, më i guximshëm padyshim West 8, që është në fakt një studio e arkitekturës së peizazhit, e cila duke përfituar edhe nga një pengesë jo pak e rëndësishme në këtë zgjidhje lineare që është stacioni elektrik, kemi stacion elektrik në të djathtë bulevardit, propozoi jo lineare, po propozoi një devijim, pra një kurbim të bulevardit. Për mua ishte një e merrte anash tonë Tiranë. Një zgjidhje shumë e bukur, një zgjidhje shumë e pasur me element të natyrës dhe të rekreacionit, shumë vizionare, për këtë arsye është një nga 2 fituesit e çmimit të ambientit, por me një impakt të vogël për sa i përket nevojës për të disiplinuar atë energji të tranzicionit që unë e konsideroj energji, por natyrisht që përbën edhe një problematik të madhe, siç është zhvillimi pa kriter i zonës në të 2 anët. Tjetra është Kes Christiansen dhe Partners, e cila solli këtu elementet traditës shqiptare, duke konceptuar një zhvillim në përputhje me qëndistarinë e rrogozëve, qilimeve shqiptar në zonën e bulevardit, duke zgjeruar dukshëm hapësirën e gjelbër, duke ruajtur elementin linear dhe një sër ndërtesash me karakter monumental, por modern dhe postmodern, do të thoja, dhe duke ruajtur në krahun e majt, sikundër kanë ruajtur shumë prej studieve të tjera, dimensionet të mëdha të gjelbrimit. Këto ishin 4 studiet të tjera, nuk besoj se kam lënë dikë jashtë, pra 2 holandezët, 2 gjermanët dhe Çino Xukin. Po. Përshëndetje, Brigjita Deda, Universiteti Epoka. Në të 2 projekte që janë zgjedhur, në të 2 studiot, vjet re prania e kullave. Kjo është koincidencë, është një tendencë për qytetin e Tiranës drejt kullave, apo është thjesht efekt landmarku për këtë zonë? Mendoj se është një efekt landmarku, sepse në asnjë prej termave të referencës ne nuk kemi specifikuar ndërtimin e objekteve të larta. Në rastin e projektit që kam në të majt, ky efekt landmarku është definuar nga projektuesit si kulla e diturisë, Tower of Knowledge. Dhe në shpjegimin e tyre, përkundër asaj që është raportuar në media, është një keq kuptim, nuk bëhet fjalë për pallat drejtësie, bëhet fjalë për bibliotek. Ndërsa 2 kullat hyrëse në projektin të djathtë Zotit Fevziu, hyrëset,
janë konceptuar si ndërtesa të shërbimit publik, pra në këtë rast të një bashkie, mundësisht ose të një pallatit drejtësisë. Pra bëhet fjalë për funksione publike në të dyja rastet, jo për funksione komerciale, dhe kjo më shtyn të mendoj që projektuesit kanë pasur ndërmend definimin e hapësirës. Edhe diçka tjetër. Jo, mund të bëj vetëm një pyetje këtu unë. Po vetëm një moment. Nëse këtu për shembull kemi këtë definim, këtu dhe këtu, në pra në hyrje dhe në të dalë të bulevardit, këtu e kemi në qendër të hapësirës, me atë që quhet Tower of Knowledge. Albert Speer ka një zgjidhje po kështu hyrëse dhe dalëse. Si një libër me dy objekte hyrëse në formë trekëndshi, ndoshta gjatë prezantimit të Drinit mund të shikoni më qartësisht, dhe në zonën e tranzicionit midis bulevardit dhe lumit ka një bibliotek, po kështu një bibliotek të madhe, si një laptop, tha zoti Fevziu kur e pa modelin për herë të parë. Cino Zuki definon mbi paskuqan një sër objektesh të larta, rekreative, kryesisht rekreative, Gerkan Mark dhe Partners nuk ka ndërtime të larta, po ka dy ndërtime monumentale në të dyja anët e bulevardit mu para kalimit të lumit, të cilët i shikon si sallën e re të koncerteve dhe një galeri të re apo një muze të ri për qytetin. Ka në propozimin e Case Christiansen, siç thash, i gjithë aksi djathtë përbëhet nga ndërtime monumentale, por të ulta, ato janë elementet definues, bashkë me formën e veçantë, motivin e veçantë që jep pjesës së gjelbërt të bulevardit, ndërsa zgjidhjen më origjinale sa i përket definimit të aksit e ka West 8, i cili, ndërkohë që e kurbon itinerarin e bulevardit, ruan një aks mendor, i cili përbëhet nga një monument i lartë që do të ishte parafërsisht sot ku ndodhet shtiza e re e flamurit që kemi vendosur në sheshin Skënderbej, të lartë posa ajo shtizë, për afër 30 apo 35 metra, një monument flamuri, i cili ndodhet në aksin e korpusit të Universitetit Politeknik dhe mbaron në kodrën e paskuqanit me atë monument tjetër që ata e quhin Tryeza e Mikpritjes, Hospitality. Pra janë për mendimin tim elemente definues dhe nuk bëhet fjalë për një planifikim komercial të shumë katësh. Zoti Basha, nëse ky projekt mund të shpallet projekt Fitues dhe bashkia fillon implementimin e tij, do thotë që implementimi parashikon vetëm ndërtimin e bulevardit pa këto dy kulla, të cilat nëse mbeten projekt mund ndërtohen dhe pas 30 vjetësh, 40 vjetësh kur bashkia të ketë nevojë për këtë shtrirje, apo është detyruar që për arsye urbanistike apo arkitektonike të ndërtohen dhe kullat? Askush s'është detyruar të ndërtojë kulla. Kush ndërton kulla sepse ndërton kulla. Jo, sepse duhen apo s'duhen. Bashkia do të ndërtojë aksin e bulevardit. Kurse këto mund të ndërtohen kur vjen nevojë. Vetëm aksin e bulevardit. Dhe deri më sot do të ishte pamundur të thonim që bashkia nuk ka kapacitetet për të ndërtojë kulla. Natyrisht kjo nuk ka asnjë paragjykim, por këtu duhet bëhet fjalë gjithmonë për një partneritet me sektorin privat. Dhe në kuptimin e bulevardit, financave për bulevardin, nuk kemi dhe nuk do të shpenzojmë asnjë para për ndërtuar kulla. Po. Përshëndetje. Olesja Lami, Universiteti Polis. Ju më herët, zoti Basha përmendët në projektin e Grim Show, një radh në implementim, pra gjithçka vinte shkallë pas shkalle. Dhe një ndër elementet më specifik ndoshta të këtij projekti ishte që këta përveç aksit edhe pjesës së lumit të Tiranës shtrieshin edhe në një network më të madh. Pra kishin edhe këto ndërhyrjet pikësore, siç ata e përcaktuan në disa pjesë të zonës. Pikërisht. Dhe ndërkohë do doja shumë domethënë të dija opinionin tuaj në çfarë niveli rëndësie është kjo ndërhyrje për gjatë gjithë procesit të implementimit, për faktin se vërtet ndoshta ajo është ajo çfarë prek më shumë këtë komunitet, ndërhyrje që kanë lidhje në mënyrë më të drejtë për drejtë me të gjitha të zonë përtej shinave të trenit. Propozimi që u bë për të definuar karakterin urban edhe në situatën e një urban sprawl, ishte tokë fjalë që u përdor në anglisht, që shqip do ta definonim si shpërhapje urbane. Pra jo një zhvillim urban, por një shpërhapje urbane që vjen si rezultati zhvillimit pa planifikuar urban. Megjithatë,
Zgjidhja që u dha nuk është thjesht të mundohemi të disiplinojmë me kuartiere apo me bloqe të tipit europian, siç ishin disa propozime tjera, por të bëjmë maksimumin brenda kësaj situate duke definuar me element të peizazhit urban, u përdor më duket shembulli një kullë uji si një moment definimi. Dhe ky është një koncept shumë interesant. Është një koncept shumë interesant, mua natyrisht më duk shumë interesant, më impresionoi, sigurisht nuk jam as arkitekt as urbanist. Jam i sigurt që ashtu siç ju në sy ju ka rënë sy dhe ekipit ekspertëve të Bashkisë, edhe grupit teknik, edhe grupit strategjik. Në një bisedë që pata pak më vonë me një nga bashkëpunëtorët, me një nga koordinatorët e planit urbanistik Tiranës, vura re që kishte lënë një gjurmë tek ai dhe mendoj se është një aspekt që duhet ta marrim parasysh në planifikimin urban. Por nuk e shoh të lidhur drejt për drejt me detyrat e qarta dhe të prera të këtij projekti strategjik që është investimi në bulevardin, në zgjatimin e bulevardit dhe tek aksi i lumit Tiranës. Është një mënyrë e të menduarit, pse jo dhe të vepruarit, që duhet shqyrtuar me seriozitet në mënyrën se si ne do të mundohemi të rigjallërojmë lagjet e reja dhe të urbanizojmë lagjet e reja të Tiranës. Por nuk është e lidhur drejt për drejt me detyrën e saktë dhe të qartë të shndrimit të hapësirës degraduar që shtrihet sot midis stacionit të trenit dhe lumit Tiranës në një bulevard të ri për qytetin. Dy pyetjet e fundit, po, fal këtu përpara dhe pastaj. Përshëndetje, jam Lira Kulla nga Universiteti Epoka. Jam shumë pozitive për projektin, por do doja dija dhe diçka më tej, sepse një ndër pikat më të forta të projektit nuk besoj se është vetëm impakti që lë tek banorët, por edhe mirëmbajtja. Do doja dija nëse është menduar apo është planifikuar diçka më konkrete për mirëmbajtjen e projektit. Sidomos ai bazeni i ujit. Bazeni i ujit që ka me rak Blendi në veçanti, por gjelbrimi Ose s'po bëhen dot shatërvanet që janë në Tiranë. Gjelbrimi dhe hapësirat publike në përgjithësi kanë një faturë mirëmbajtje. Pra investohet dhe në qoftë se nuk mirëmbahet, degradojnë. Dhe në mënyrë që investimi të mirëmbahet, duhet ose të buxhetohen burime buxhetore, para taksa paguesve, që do të thotë që në qoftë se mirëmbajtja është një përqindje e investimit, për çdo investim të ri që bashkia kryen sot, duhet buxhetoj për 5, 10, 15 vitet e ardhshme, çdo vit një rritje në buxhetin e mirëmbajtjes, ose duhet shikohen mënyra të partneritetit me sektorin privat, i cili, apo me komunitetin, i cili është po kështu përfitues i drejt për drejt i investimit dhe në shumicën ndërmuese të rasteve ka një interes të drejt për drejt tek mirëmbajtja, të prekshëm dhe të shprehshëm ky edhe në para. Në kuadrin e termave të referencës së detyrës projektimit, është bërë qartë që çdo zhvillim duhet të ketë një fizibilitet mirëmbajtje. Për këtë arsye nuk mund dhe as nuk do të angazhohemi në skema, të cilat edhe sikur të kemi mundësi nesër të investojmë, do të na fusnin para një rreziku për të mirëmbajtjen apo para një grope të mundshme financiare mirëmbajtje. Nëse skema të tilla gjenerojnë mjaftueshëm interes tek komuniteti në përgjithësi dhe tek sektori privat në veçanti, ky interes do të formalizohet në marrëveshje mirëmbajtje, siç është rasti sot edhe në hapësirat të veçanta të qytetit Tiranës. Në çdo rast, investimi në tërësi ka një faturë mirëmbajtje dhe kjo faturë mirëmbajtje e ndar apo jo me komunitetin apo me sektorin e biznesit është pjesë e planifikimit afatmesëm të Bashkisë Tiranës. Pra bashkia nuk i lan duart pasi mbaron investimi, por mban përgjegjësitë e veta, siç i mbajmë sot, jo vetëm duke mirëmbajtur, por dhe duke rikthyer gjelbrimin në zona që e kishin harruar gjelbrimin për 20 vitesh, apo duke çbetonizuar dhe gjelbruar zona të cilat ishin çgjelbruar dhe ishin kthyer në parkime apo në hapësira degraduara urbane. Pyetja e fundit? Po, përshëndetje, Marrë Sllaku nga Universiteti Polis. Fakt do doja të bëja 2 pyetje shumë të shkurtra për sa i përket dhe projekteve. Atëherë ju flisim për Tiranën e shekullit 21, e cila si çdo qytet ose kryeqytet tjetër i Europës perëndimore ka 2 nga karakteristikat ose duhet të ketë 2 nga karakteristikat që mendojnë janë shumë të rëndësishme, që është inovacioni dhe kreativiteti. Cilësi këto që faktikisht i kishin 2 nga studiot holandeze që morën pjesë në konkurs dhe me drejt u vlerësuan si studio inovatore dhe kreative për projektin.
Atëherë, pyetja është, si argumentoni ju që këto dy studio, pikërisht që morën çmimin e inovacionit, nuk janë pjesë ose nuk vazhdojnë garën si dy studiot e tjera që janë në garë për fitimin e konkursit. Dhe pyetja e dytë është, a keni marrë parasysh nëse projekti kur realizohet sigurisht që do ketë efekte fizike në terren. Atëherë, si e keni menduar ose e keni marrë parasysh përjashtimet sociale që mund të ndodhin në zonë, ose krijimin e këtyre getove midis pasurve dhe të varfre që mund të ketë zona përreth bashkë me projektin ku propozohet. Faleminderit. Nuk erdhën kisha Drivani. Të faleminderit. Edhe një herë emrin lutem? Mario Shlaku. Mario, zoti Shlaku. Do të lexoj 10 kriteret kryesore mbi të cilat Juria mori vendimet e veta. Sepse natyrisht unë si antar i jurisë kam detyrimin dhe të drejtën që deliberimet e jurisë, veçantisht konsideratat e mia, edhe në qoftë se në momentet veçanta mund të kenë devijuar nga konsensusi i jurisë, nuk mund t'i përdor për konsum apo për të ngretur veten time apo për të ulur antarët e tjerë të jurisë. Që nga shumë cilësitë e komunistëve. I pari, koncepti strategjik i zonës dhe integrimi i plot me ambientin përreth dhe qytetin. Besoj që kjo ka të bëjë drejt për drejt me pjesën e fundit të pyetjes, me getojzimin apo rrezikun e getojzimit. Kriteri i parë është koncepti strategjik i zonës, strategic area concept and city-wide integration, mënyra se si integrohet me pjesën tjetër të qytetit. Pjesa tjetër, pika 2, lidhja dhe koherenca me pjesën tjetër të qytetit. Connection to and coherence with the existing part of the city. 3. Asetet dhe elementet rekreacional dhe ambiental. Pra, hapësirat publike, hapësirat e blerta, parqe për fëmijë, hapësira për të moshuar dhe më shumë gjelbrim, ajër më të pastër, më pak ndotje të ajrit, më pak ndotje të ambientit. 4. Cilësia, niveli dhe funksionaliteti i hapësirave publike, i zonave të këmbësorëve, i qarkullimit, i trafikut, qarkullimit bëhet fjalë qarkullimit të njerëzve apo të ciklistëve, i trafikut, i arterieve streetscapes, do të thënë aksesit dhe exiteve nga zona në studim, i parkut dhe i zonave rikryuse. Cilësia, experience level and functionality of public spaces, pedestrian area and circulation, traffic and streetscapes, park and recreational areas. 5. Përshtatshmëria për banorët e qytetit dhe për vizitorët. 6. Funksionaliteti i trafikut, transportit publik dhe zgjidhjeve të parkimit. 7. Mundësitë për të gjeneruar zhvillim të mëtejshëm urban dhe përmirësim të zonave të impaktit, që janë zonat përreth bulevardit dhe përreth lumit. 8. Feasibility of implementation and economic efficiency. Mundësia e zbatimit dhe eficienca ekonomike. 9. Nevojat e programit siç janë përshkruar në detyrën e projektimit, ku përfshihet edhe kosto limit brenda të cilit duhet të vërtiten vlerat e punëve publike, dhe 10. Fizibilitetit teknik i propozimit, pra mundësia që kjo të realizohet nga ana teknike tashmë, jo thjesht nga ana financiare. Ky pra është boshti në cilin ka ecur Juria në vlerësimin që i ka bërë secilit prej projekteve. Dhe nga kjo pikpamje do të thoja që detyra ka qenë tmerrsisht e vështirë. Jo 2 ditë, po kam frikë që sa më shumë kohë kalonte, nuk do të ishte lehtë të konvergonim drejt zgjidhjeve, sepse secili prej projekteve paraqiste zgjidhje shumë të guximshme. Të 2 projektet që morën çmimin e inovacionit dhe kreativitetit e morën këtë për zgjidhjet e guximshme që dhanë në raport me identifikimin e elementeve rekreativ, ambiental dhe pse jo të trashëgimisë historike kulturore në aplikimin në bulevard. Por natyrisht këto kritere shumë të rëndësishme nuk ishin kriteret e vetme. Në detyrën tonë të projektimit bëm qartë që ne me këtë projekt synojmë jo thjesht zgjatimin e bulevardit, jo thjesht rehabilitimin e lumit të Tiranës, po synojmë hapësira më të mëdha qytetare, trafik më të mirë dhe më të shpejt për mjetet motorike, hapësira për këmbësorët, për fëmijët, për rrjet social, kopshte, shkolla dhe qerdhe.
në zonën e impaktuar. Jo thjesht në bulevard, por në të dyja zonat e urbane. Impakt ekonomik, që do të thotë hapje vende punësh, jo thjesht gjatë ndërtimit projektit, por një hapje vendesh të reja pune për t'u përgjigjur kërkesave të një tregu dinamik të punës, siç është qyteti Tiranës, i cili vazhdon të shtohet me banor, pra dhe me krah të lirë pune. Dhe këto aspekte të marrën në totalitet, të cilat synojnë një Tiranë të shekullit 21, do të thotë një Tiranë ku të jetohet më mirë, të punohet më mirë, të shijohet më mirë jeta, por dhe një Tiranë ku tregu i punës të ofrojë shanse sa më të mëdha për punësim sot, vitin e ardhshëm, 10 vitet e ardhshme, 20 vitet e ardhshme. Dhe këto projekte në mënyrë dinamike dhe integrale jepnin zgjidhjet më të plota si rezultat natyrisht i energjisë, punës, jo thjesht i fantazisë, që këto studio dedikuan për projektet e tyre. Thënë kjo, se cili për projekteve do të ishte idejnë për implementim në Tiranë. Por Juria kishte për detyrë, dhe nuk mund të ishim një Juri dembele, të definonte sa më shumë, kishte për detyrë faktikisht të shpallte fituesin, dhe mendoj që me dilemen e shtruar me dy projektet fituese, tregoj qartë që niveli i projekteve ishte jashtëzakonshëm, që projektet ju përgjigjen këtyre kërkesave dhe që kushdo të shpallet fitues do t'i përgjigjet këtyre dilemave, këtyre sfidave që ju parashtruan për zgjidhje. Sfidat e bulevardit të ri, sfidën e lumit Tiranës, sfidën e punësimit, të zhvillimit ekonomik, të hapësirave të reja të blerta të Tiranës dhe rikthimit në parametra normal të ambientit, të cilësisë ajrit dhe pse jo të cilësisë jetës në qytetin e Tiranës. Pyetja e fundit vetëm shkurt fare sepse duhet të kalojmë pjesën e tjetër. Meqense thatë që kjo pjesë e re e qytetit është një nevojë e prekshme dhe u përmendën çfarë dy terma, tranzicion demografik dhe deformim urbanistik. Kjo pjesë e re e qytetit ka si qëllim të sistemojë kë nga dy termat dhe gjithmonë kjo lidhur me Tiranën aktuale, jo me një Tiranë utopike. Mendoj që zgjatimi i bulevardit, edhe në kuptimin linear siç e shohim këtu, që është edhe koncepti më i zhvilluar nga të 7 studiot, tregon qartë për një vazhdimsi. Për një vazhdimsi të asaj pjese të Tiranës, për cilën sot jemi krenar, e cila sot na nderon para vizitorëve, e cila sot afron hapësirat më të mira dhe më të mëdha të mundshme. Por tashmë jo thjesht një vazhdimsi të kësaj, por një përmirësim të këtyre parametrave. Një projekt i suksesshëm do të jetë ai projekti i cili në implementim nuk do të zgjas apo thjesht dyfishoj bulevardin e Tiranës, por do të shumë fishoj në progresion gjeometrik, pse jo dhe më shumë, hapësirat e gjelbërta, hapësirat pedonale, zonat ku të rinjtë e këtij qyteti, fëmijët e këtij qyteti, të moshuarit e këtij qyteti mund ta kalojnë kohën në mënyrën më cilësore të mundshme, që cilësia e tyre të jetës, kur të kthehen në shtëpitë e tyre apo kur të dalin përsëri për të qenë në këtë zonë të qytetit, të ndihet që ka një përmirësim të thellë në cilësinë e jetës së qytetarëve të Tiranës dhe në cilësinë e përvojave të vizitorëve të Tiranës. Atëherë mbetet vetëm të falenderoj. Nëse mundem, zoti Fevziu, një detyrim të vogël në raport me qytetarët që kanë vizituar deri tani ekspozitën, kanë bërë mbi 350 pyetje në formularët e tyre. Dhe natyrisht ne po i grupojmë këto pyetje, do t'i japim përgjigje. Pikës parë do t'i japim përgjigje në përzgjedhjen që ne do të bëjmë në raport me projektet. Natyrisht aty ku kanë lënë kontaktet. Për pyetjet konkrete në fund. Aty ku kanë lënë kontaktet, do të marrin përgjigje të drejtë për drejtë. Pra do marrin përgjigje sipas pyetjeve, kanë lënë kontakte. Por sigurisht të gjitha pyetjet dhe përgjigjet do të publikohen në website-in e Bashkisë Tiranës dhe në Facebook-un e Bashkisë Tiranës dhe në Facebook-un tim personal. Tani vetëm për t'ju lexuar disa nga pyetjet që qytetarët kanë bërë. A duhet bërë ndërhyrje në këtë zonë pa një plan rregullues të përgjithshëm? Çfarë parashikohet për prishjen e ndërtesave të palegalizuara ose që janë në proces legalizimi? Si do të kompensohet pronari nëse i merret toka? A janë parashikuar implantet e ngrohjes me gaz apo ndonjë alternativë tjetër? Për sa kohë është parashikuar të implementohet ky projekt? Kam nguli zoti Fevziu te kjo pyetje, i dashur qytetar apo të dashur qytetar, sepse këtu janë. Edhe ngeli me përgjigje bazive. A duhet patjetër të ketë një kull të lartë, edhe këtu kam nguli. Kush është plani i implementimit hap pas hapi? Si do të procedohet në ato raste kur për pronën kanë konflikt gjyqësor? Bazeni ujor në qendër çfarë funksion do të ketë? A janë përcaktuar kush do të financojë projektin? Si mendohet të lidhet kjo zonë me zonën e Linzës? A do të ndikojë mbi taksat e qytetarëve? Si do të bashkëpunohet me biznesin? Pasi të zgjidhet projekti fitues, a mund të merret pjesë nga projektet e tjera dhe të inkorporohen në të? Sa do të zgjerohet lumi? Këto janë pra një grupim shumë i vogël i pyetjeve që qytetarët kanë bërë. Që do marrin përgjigje në website-in e Bashkisë. Sigurisht po të kishim kohën do t'i merrja një për një këtu, por ndoshta kjo do të dëmtonte morfologjinë e programit opinion, të cilën natyrisht
Ne kemi një monument me vete në qytetin e Tiranës dhe nuk mund ta dëmtojmë. Sugjerime dhe komente. Për momentin të jemi krijohet në një park në konceptin e komunën kopshtit e botanik. Linzës, zoti Basha. Ndërtesat janë shumë të dendura, të parashikohet vendosja e banjeve publike. Mendohet se duhet të jetë më pak rëndësi objekteve të larta, ndërtimet duhet më shumë gjelbrim dhe ambient të pushimi për moshën e tretë, të kompensohen pronarët në mënyrë të njëjtë si në rastin kur bie lulishte, rrugë apo institucione shtetërore. Parqet janë në shkallë të madhe në raport me qytetin. Trami të jetë me goma pneumatike për arsye të zhurmave. Aspekti i këndeve sportive, dua një kombinim të dy projekteve, Bulevardi mundësisht të ngjitet deri në Paskuqan, kullat e hyrjes ka një distancë të vogël nga njëra tjetra dhe japin përjetim negativ psikologjik, të merren parasysh problemet për parkim, shpresoj që me këtë projekt të hapen shumë vende të reja pune, janë të gjitha pra sugjerimet të qytetarëve. Duke marrë shkas, edhe faleminderit për kohën që më dhe për këto, dua edhe një herë të përsëris qytetarëve të Tiranës, po dhe gjithë vizitorëve, sepse Tirana është qyteti më i madh shqiptar dhe kryeqyteti i Republikës së Shqipërisë, të përfitojnë nga kjo ekspozitë, e cila do të mbetet e hapur të paktën edhe për 3 javë të tjera, të vizitojnë maketet këtu tek muzeu kombëtar. Të japin mendimet e tyre. Të japin mendimet e tyre online ose nëpërmjet formularëve dhe siguroj që gjithë kjo pjesëmarrje do të jetë një kontribut i vërtet në procesin e vendimarrjes, jo vetëm për projektin e fitues nesër, por edhe për implementimin e plot të bulevardit të ri Tiranës, rehabilitimin e lumit Tiranës, parkun e ri të Tiranës, projekte të cilat do të përmirësojnë jetën e qytetarëve të Tiranës, do të ngrenë cilësinë e jetesës të qytet, do të ulin disa për probleme kryesore që janë trafiku, ndotja e ambientit, ndotja e ajrit dhe padyshim do të krijojnë shumë fronte pune për të punësuar mira qytetarë të Tiranës, të rinj Tiranës në këtë zhvillim të shekullit 21. Një pjesë të komenteve besoj do të shohim më njëherë në pjesën e tretë, mbasi të shihni një përmbledhje të 7 projekteve konkuruese, sipas mënyrës si ata vetë kanë prezantuar në ditët e konkursit në datën 8 dhe 9 mars në Akademinë e Arteve të Bukura. Është një material i përgatitur nga gazetari Drini Zegjos bashku me intervistat e 2 prej anëtarëve të rëndësishëm të Jurisë, njëri prej cilëve Daniel Lipskin, një prej arkitektëve më të mëdhenj sot të botës, pra një material përmbledhës i 7 studiove dhe vlerësimet e 2 prej anëtarëve të Jurisë, njëkohësisht komentet që Drini Zegjos do t'i lexojë, një pjesë të komenteve që ju keni dërguar në faqen tonë në Facebook Opinion tvklan për të shprehur, pra duke lexuar një pjesë të komenteve tuaj që lidhen kryesisht me 2 studiot konkuruese që mbeten ende në garë. Ndërkohë më falenderoj kryetarin e Bashkisë Tiranës, studentët e Universitetit Polis dhe Epoka që kanë drejtuar pyetjet e tyre. Në pjesën e parë kemi folur ekskluzivisht në sqarimin e 2 dhe detajimin e 2 projekteve që vijojnë të jenë ende në garë. Në pjesën e dytë kemi ndjekur pyetjet e studentëve, në pjesën e tretë materialet filmike dhe reagimet në Facebook. Së bashku do të rishihemi sërish ditën e hënë në orën 22:30. Natën e mirë dhe mirupafshim. Në minutat e vijim do të njiheni me 7 projekte të cilat garuan me njëri tjetrin në finale për zgjatimin e bulevardit dhe lumin e Tiranës. Nisem në fillim me studion e parë, Dar. Studio në fjalë fokusohet tek parashikimet se në vitin 2020 mund të ketë rreth 1 milion banor në Tiranë dhe mundësia e këtij projekti dhe prioritet kryesor është se si do të kontrollohet rritja urbane. Mundësia për Tiranën e Veriut është që të zgjerohet qendra. Projekti i punuar nga 25 ekspertë shë me kujdes çështjet demografike dhe ato ekonomike. Problemi është që njerëzit do të vijojnë të studiojnë dhe do të jetojnë këtu, parashikuar ekspertët e studios. Sipas studios Dar, Tirana duhet futet në hartën e qyteteve me dije në industrinë e dijes, siç ka tashmë të tillë në botë, si San Francisco apo Cambridge ku ka shumë shkolla dhe kjo orienton ekonominë e qytetit drejt industrisë së dijeve. Sipas këtij projekti synohet që hapësira e gjelbërt i përgjigjet çdo kërkesë të qytetit, madje të konceptit të zhvillimit të tij ekonomik. Bulevardi do të ketë 2 parqe liçenor dhe të gjitha detajet janë në këtë projekt. Përsa i përket lumit, ai shihet si një mundësi më shumë për biznesin që të shtrihet përreth tij duke i dhënë kësaj zone edhe një dimension ekonomik. Mendohet se do të ketë 200.000 vende të reja pune. Natyrisht, në këtë zonë, studio ka parashikuar kampusin universitar, një galeri ekspozimi dhe në këtë pjesë të qytetit inkurajohet përdorimi i mjeteve alternative të transportit. Studio e sheh këtë bulevard jo vetëm si një zonë të gjelbër që lidhet me liçenet, por edhe si një zonë aktive jetese, duke i pasur të gjitha shërbimet e një qyteti modern. Studio e dytë, West 8. Propozimi i studios West 8 është për zgjerimin e bulevardit. Synimi është krijimi i një bulevardi të ri për qytetarët e Tiranës, i cili do të jetë një plan që do të zbatohet dhe do të ndikojë direkt në cilësinë e jetesës, duke e kthyer në një hapësirë publike që mund të shfrytëzohet, shijohet dhe përmirësojë imazhin e qytetit. Lumi dhe parlamenti janë pjesë e këtij projekti dhe qytetarët e Tiranës do i gëzohen peizazhit,
që do të ofrohet, duke menduar njëkohësisht edhe për mënyrën se si kjo do të realizohet. Projekti synon nxjerrjen në pa të veçorive që karakterizojnë bulevardin, duke synuar të bëjë më të mirën për qytetarët. Synohet gjithashtu përmirësimi i sistemit transportit dhe lehtësimi i trafikut. Studio parasheh edhe pastrimin e lumit. Sërish për biçikleta do të ketë një korsi të veçantë. Ky projekt konsideron edhe teatrin e operës dhe baletit deri tek pazari. Arkitektët kanë menduar edhe për një monument të ri në qendër të bulevardit. Studio e tretë, Grim Show. Për studion Grim Show shumë i rëndësishëm është Bulevardi dhe Tirana si një qytet me element kulturor duke u fokusuar në cilësitë e bulevardit Tiranës dhe në mënyrën e konceptimit të tij. Element kryesor është se si është Tirana sot, duke synuar përmirësimin e rrugëve dhe duke kthyer Tiranën në një qytet të ri, me më shumë gjelbërim. Elementet dytësor janë institucionet publike, ndërtesat kryesore që janë edhe vendi ku fokusohen qytetarët. Një element tjetër është shtrirja deri në paskuqan, një zonë bujqësore dhe kulturore, duke i dhënë kësaj zone gjelbërim, ndërtesat vogla dhe shndrimin e saj në një qytet. Qëllimi i studios është vendosja e parametrave dhe mënyra se si shkojnë punimet, dizajni që përdoret duke u bazuar në investimet, me atë që ka më shumë rëndësi, me teknologjinë. Lumi i Tiranës për ekspertët e Grim Show është me rëndësi në çdo element, si flora dhe fauna e tij, shndrimin në një lum më të ri dhe të pastër. Një pikë e rëndësishme është raporti mes të res dhe të vjetrës, duke u fokusuar fillimisht në problematikat e tyre. Element tjetër është edhe pallati i drejtësisë, hapësira që do të zërë si një pjesë integrale, dhe projekti synon që të fokusohet sa më shumë tek hapësirat që do të zërë pallati, si një pjesë e rëndësishme. Studio e katërt, Kino Xuki. Kjo studio e sheh Tiranën si një qytet ku rrugët kanë piktakime me njëra tjetrën. Zhvillimet e fundit kanë mbuluar shumë hapësira të lira. Ekspertët mendojnë se kur i hedhin një sy vendodhjeve tipike tradicionale, krijohet ndjesia e një natyre të dytë. Për këtë studio kriteri kryesor është jo vetëm hapja e disa rrugëve të reja, por edhe të respektohen ato që ekzistojnë aty. Por rijetësimi i zonave të tjera industriale duke përdorur parkun qendror si katalizator është një tjetër veçori e studios. Dy brigjet e lumit trajtohen në mënyrë të ndryshme, pjesa rrugore është më e ndërtuar. Bulevardi konceptohet në dy anë, në pjesën e djathtë të qytetit, studio parashikon një bulevard të drejtë, një shëndetore të drejtë me dyqane. Sa i përket unazës, ajo trajtohet në një këndvështrim infrastrukturor. Ideja është që kjo unazë të ketë një lidhje me rrugë të vogla dhe jo drejt për drejt me autostradën, pra që kjo unazë të jetë urbane. Një tjetër aspekt është seksioni i gjelbër përgjatë lumit. Studio propozon edhe dy linja tramvaj, njëra që shkon veri-jug përreth parkut dhe tjetra lindje perëndim, e cila është saktësisht në mes të pjesës ekzistuese. Pjesa kryesore e bulevardit është një shesh me një shtrëvan në mes. Këtu studio ka ideuar linja tramvaj, ku do të jetë bashkia e re duke krijuar një hapësirë publike ku shumë veprimtari mund zënë vend. Bulevardi ka pamje nga lumi. Studio e pestë, GMP. Ideja kryesore e qendrës së qytetit është ideja unike për të kombinuar dy parqe, parkun e liçenit në jug dhe parku i veriut me liçenin e paskuqanit. Diçka e rëndësishme një kryeqyteti të gjelbër është ndërlidhja e gjelbërimit me qytetin duke i dhënë cilësi. Kjo studio unazën e pozicionon jo shumë në veri, por në jug të lumit sepse synon që të ulë trafikun. Koncepti arkitekturor është kryesisht peizazhi i gjelbër që jep një gjatësi me cilësi të mirë, pamje nga parku, cilësi të ajrit dhe të gjithë ndërtesat e banimit janë orientuar nga parku. Ndërtesat janë jo shumë të larta, 4 deri në 8 kate. Vetëm në pikat rëndësishme mund të ketë ndërtesa të larta. Fundi i këtij aksi do të jetë sheshi i kulturës, pra teatri, muzeumi, pikërisht tek lumi. Pas aksit të bulevardit është unaza e dytë që lidh qytetin dhe më pas unaza e tretë që lidh të gjitha lagjet. Ka një sistem që lidh stacionin hekurudhor ekzistues me qendrën e Tiranës. Kjo studio nuk parashikon një bulevard shumë të gjerë. Studio e 6, KCAP. Në vitin 2030, sipas studios, në bulevardin verior Tiranës do të ketë një kompleks dhe peizazh të shumëllojshëm, komplet integruar në Tiranë që lidh qytetin formal me atë informal. Arkitektët këtu e zgjatojnë bulevardin dhe rigjallërojnë lumin e Tiranës, e këto së bashku formojnë një park teje të aksesueshëm. Ky projekt do të krijonte rreth 8000 vende të reja banimi dhe 8000 deri në 9000 vende pune. Këtu vjetre një kombinim i parkut me bulevardin, por kuadri themelor është ndërtuar nga një bulevard i zgjatuar dhe një lum i rigjallëruar.
Bulevardi ka disa pika kryesore, studio ka punuar me një profil asimetrik, parku është në të majt, bulevardi është në të djathtë. Është planifikuar një linjë tramvaj dhe ka 2 linja trafiku. Projekti parashikon një kampus universitar, një stadium kombëtar, një qendër tregtare dhe rezidenca banimi. Rëndësi merr dhe lumi në mënyrë që të jetë siguruar përsa i përket përmbytjeve, të bëhen shtratë lumesh më të gjerë, ta lidhin atë me unazat që do të pozicionohen në veri, në mënyrë që lumi të jetë më afër qytetit pa që nevoja për bariera infrastrukturore. Ai duhet lidhet me bulevardin që të mos ketë bariera mes lumit dhe tij. Studio 7, ASNP. Ky projekt synon të vendosë qytetin mes 2 poleve të gjelbra, një në jug dhe në veri. Pallati i Drejtësisë mund të ishte një tipar i këtij bulevardit të ri. Këtu shohim bulevardin në të djathtë që shkon drejt veriut, në anën lindore arkitektët sugjerojnë ndërtimin rezidencial, ka një kthes të madhe të bulevardit që përkon tek liçeni dhe pylli në anën e veriut. Biblioteka do të jetë në kryqëzim dhe do të shërbejë gjithashtu si një pikë dalluese e qytetit. Korridoret nga veriu dhe jugu takohen në pikat caktuara të kësaj lugine, ku studio shton disa objekte sociale për zonat rezidenciale. Janë zhvilluar hapësira për punë dhe për të jetuar, duke mbrojtur ndërtesat ekzistuese dhe duke i përfshirë dhe përshtatur ato në konceptin e ri. Projekti mbyllet me unazën në veri, në jug të lumit, në mënyrë që të krijohet cilësi për vendbanime të reja përgjatë lumit dhe të mos shqetësohet kjo zonë me shumë trafik. Nuk mund të ketë urbanizim pa transport publik për këtë projekt. Zoti Libeskin, faleminderit që gjetët disa minuta kohë për të diskutuar me ne rreth këtyre projekteve. Ju më thatë se ishte një vendim i vështirë, nëse mund ta quajmë një vendim për momentin. Vendimi është një lidhje përfundimtare që do të ketë një rezultat shumë shpejt. Është dhënë miratimi për 2 studiot. Por duhet të them se niveli i konkursit ishte shumë i lartë në nivelin ndërkombëtar. Ishte shumë ide interesante dhe çdo propozim po ashtu. Sigurisht lidhja tregon se 2 projektet vërtet janë pozitive. Sido që të shkojë, unë mendoj se është një situatë fitimprurse për Tiranën. Janë këto projekte më të mirë dhe mundshëm për Tiranën? Po, ky është një konkurs i një niveli shumë të lartë. Nuk merren në konsiderat vetëm modelet dhe skicat e bukura, por ajo çfarë mund të ndërtohet, të tërheqë investimet. Ajo që mund të jetë më e mira për qytetarët e Tiranës, që mund të krijojë një Tiranë të gjelbër, që mund të krijojë një lidhje me veriun, me lumin, si të krijohet një bulevard, një zgjatim të bulevardit historik. Mendoj se kështu trajtohen shumë çështje të rëndësishme historike. Çfarë mendimi keni për ndryshimin e kryeqytetit shqiptar Tiranës? Sa vjet do Tirana që ndryshojë? Unë mendoj se Tirana po ndryshon, edhe tani ndërkohë që ne flasim, është një nga qytetet më dinamik në botë. Është një qytet që do të zgjerohet në miliona njerëz, po sigurisht që ka nevojë për një kontribut shumë të madh për sa i përket infrastrukturës, arkitekturës dhe projektit urban. Mendoj se ky konkurs me siguri do ta çojë atë patjetër shumë përpara për të kthyer në një nga qytetet më të rëndësishme europiane. Cili është ndryshimi më i rëndësishëm që duhet të bëjë Tirana? Mendoj se ndryshimi më i madh që duhet të bëjë Tirana është krijimi i afrimitetit, hapësirave publike, hapësirave të gjelbërta, rrugëve të bukura, të tërheqë investitorët për të investuar në Tiranë. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për një skicë të bukur, por për motorin e zhvillimit të vërtetë të Tiranës. Kjo përfshin punët, familjet, fëmijët, qytetarët e Tiranës. Dhe unë mendoj se ky konkurs për këtë gjë bën fjalë. Pra nuk kemi të bëjmë me ide abstrakte, por si ta çojmë përpara Tiranën si një qytet i shekullit të 21. Para disa vitesh ju kishit një projekt, por nuk u bë e mundur që të zbatojë në Tiranë. Si u ndjet për këtë? Në një konkurs nuk hyn me qëllimin për të fituar. Ti në konkurs paraqet një ide dhe kjo ide ndonjëherë është më e fuqishme se sa të fitosh diçka. Unë besoj në atë projekt dhe nuk ndjej asnjë keqardhje. Unë bëj gjithmonë atë që besoj dhe kur beson në diçka nuk pendohesh kurrë. Sepse pjesa tjetër nuk varet nga ti, por nga të tjerët. The rest is up to others. Thank you very much. Thank you so much. Jemi me një tjetër nga anëtarët e Jurisë, të cilëve do të përfitojmë për t'ju marrë një opinion lidhje me mënyrën se si u vendos për projektet fituese dhe për projektet më të mirë. Was it a difficult decision? A ishte e vështirë të vendosje për projektin më të mirë? Which is the best project?
Ishte tej mase e vështirë. Është e kuptueshme sepse çdo masterplan është i vështirë. Të përpiqesh të përfiturosh një sipërfaqe shumë të gjerë, shumë shpesh ka ide shumë të mira që janë të pjesshme dhe ide të tjera shumë të mira që janë po ashtu të pjesshme. Dëshira është që ti mund të krijosh ato së bashku, ti kombinosh në një farë mënyre. Pra gjithmonë në nivelin e një masterplani është tepër e vështirë të merret një vendim. Po cilat janë pjesët më pozitive të një projekti sipas jush? Mua më duken shumë interesante projekte të tillë si së pari ai projekt që trajton një problem shumë interesant, mundësinë për të marrë një qytet dhe ta kthesh atë në një qytet të shekullit të 21, në një mënyrë që shumë pak qytete mund të arrijnë këtë. Pra ishte një projekt shumë interesant. Po ashtu edhe ato projekte të një kompanie që kërkon të ecë përpara dhe jo të një kompanie që përpiqet të përsërisë një model të shekullit të 19 apo të 20. As opposed to an organization that tries to repeat a model that exists from the 19th or even 20th century. What do you think about the way that Çfarë mendimi keni për mënyrën se si duket aktualisht Bulevardi? Është manitse të shohësh mbetjet e ndërtimeve që kanë bërë italianët, të shohësh të paprekur një gjë të tillë dhe është shumë e çuditshme që ajo në një farë mënyre përfundon në një hiç. Sot është mundësia e restaurimit të bulevardit historik, sepse është një pjesë e historisë që duhet rinovuar, por edhe të japësh konceptin e një bulevardi sot. Ideja e zgjerimit të tij, por pa thënë se po e riprodhon atë është tej mase interesante. The idea of extending it, but not saying you reproduce it, is extremely interesting. That's what I want to ask. Këtë doja ty pyesja. Do të jetë një riprodhim apo? Jo, mendoj se mund të restaurojë pjesa që ekziston dhe konkursi ishte dukshëm për pjesën tjetër. Nuk duhet të jetë riprodhim i idesë së parë. Ne nuk kemi më fascist italian. Do të kemi dy bulevarde të ndryshme me projektin e ri? Now you have one boulevard that does a sort of ends. With the new project, you'll have two different ideas of a boulevard, and ideally sipas projektit të ri do të keni dy ide të ndryshme për bulevardin, ku secila do të forcojë iden tjetër. Pra absolutisht është një bulevard, por dy momente, ai i fillimit të shekullit të 20 dhe i fillimit të shekullit të 21. the early 21st century. Edhe diçka të fundit mbi projektin më të mirë, mund na thoni diçka më shumë për të? Can you tell us something more about it? Well, the best project is Sa për projektin më të mirë, Juria u tregua qartë. Dhe sipas mendimit tuaj? I would like to take a moment to Do të doja të flisja për dy projektet që morën miratimin. Të dy përpiqen të planifikojnë dhe përfiturojnë një qytet në mënyra që unë mendoj se idealisht do të ndodhin në të ardhmen. Janë implementime shumë të vështira, por tepër inovatore. Mendoj se dy projektet që zunë vendin e parë ishin dy shumë inovatore dhe pak më shumë realist. I think that the two first prize projects were both very innovative, a little more realistic. Is it possible? Është e mundur ndërthurja e dy projekteve? You can't make a forced marriage. S'mund të bësh një martesë të sforcuar. Blesëria është shumë e rrezikshme. Por mendoj se është e mundur sepse përfundimisht bashkia do të këshillojë për të bërë disa ndryshime grupin që fiton përfundimisht. Pra, çfarëdo që të shihni, nuk do të bëhet tamam siç e shihni ju, por do të ketë zbatime të ndryshuara, të transformuara. There will be some essentially some implementation that is changed, transformed. Yeah. Nderuar dhe shikues, ju përshëndesim të gjithëve, ashtu sikur se u tham edhe pak më herët përmes prezantimit që keni dëgjuar nga gazetari Blendi Fevziu, drejtuesi i emisionit Opinion. Është koha tani që të shohim se kush janë komentet që u keni dërguar në Opinion tvklan. Në faqen tonë në Facebook, ju vazhdimisht na shkruani komentet, ashtu sikur se na shkruani dhe sugjerimet në lidhje me tema që doni diskutohen në Opinion apo me çështje të tjera të cilat janë në interesin tuaj. Kemi ndjekur vetëm pak më parë 7 studio të cilat kanë mbetur si më të mira, pavarësisht se 2 prej tyre janë në garë, ende Studio Dar dhe Green Show. Ashtu sikur se keni ndjekur dhe mendimet e vyera, duhet teksuar faktit 2 antarëve të jurisë të cilët përzgjodhen edhe 2 studiot finale, sikur ishte Dar dhe Green Show, keni ndjekur Daniel Libeskin, një emër të jashtëzakonshëm në fushën e arkitekturës, ashtu sikurse edhe Sara Whitening, një tjetër emër shumë i rëndësishëm në arkitekturën europiane, por edhe në arkitekturën botërore.
tyre. Mirë, nuk duhet zgjatem shumë edhe për shkak të orarit i cili ka mbritur deri në këtë momente, në orët e vona, shumë kuriozitet ka për mesazhet. Çfarë thon njerëzit që na ndjekin se kush është projekti Fitues? Mua sigurisht që nuk më takon që ta them mendimin tim, megjithatë është shumë kurioz që nëse shikom në vëmendje të gjitha komentet që kanë ardhur, cilat ne një pjesë prej tyre i kemi seleksionuar, kuptohet qartë që ka një lloj tendence drejt njërit apo drejt tjetrit projekt. Shumë për shembull le të shohim se kush janë disa nga komentet. Arbër Naska na shkruan rëndësi ka që Tiranës t'i jepet pak oksigjen. Sa për projektet dihet se si ka funksionuar gjatë këtyre viteve të fundit dhe duhet presim derisa këto projekte të implementohen. Çfarë shkruan Orhan Osmani? Unë mendoj se projekti DAR është më i miri, thot zoti Osmani. Eci më tej. Një tjetër koment në opinion të tvklan thot të dy projektet janë të mrekullueshme. Rëndësi ka që të zbatohet njëri prej tyre. Ka shumë komente, ka mbritur një numër vërtet shumë i madh i komenteve në opinion të tvklan nderuar shikues, komente të cilat ne respektojmë ashtu sikurse vazhdimisht i sjellim në ekran, por do të vijmë të sjellim edhe në emisionet e tjera. Ja ku kemi një tjetër mendim është Lot Valdmarku, i cili thot për mendimin tim më ekonomik dhe më të rreqës është projekti i studios DAR. Dikush tjetër mendon se Grim Show është projekti i cili duhet që të fitojë. Për zbritur më poshtë, Florian Peni shkruan zoti Basha të uroj sa më shumë sukses në projektet që kemë marrë përsipër, komente të tjera për mua. Projekti DAR është një tjetër komentues, zbresim akoma më poshtë, ku fillon dhe ku mbaron rehabilitimi i lumit Tiranës, është një tjetër koment për të kaluar akoma në mendime dhe sugjerime që vinë nga shumë njerëz që na kanë ndjekur mbrëmjen e sotme. Kur do të bëhet tramvaja, shkruan dikush tjetër, pyetje ka për zotin Basha në lidhje me vizionin dhe rregullimin arkitektonik të Tiranës. Zbresim akoma më poshtë, për mendimin tim më ekonomik dhe më të rreqës është projekti DAR. Një tjetër koment i cili shkon për projektin DAR. Zbatimi projekteve dhe të shohim një Tiranë evropiane, këtë na shkruan zoti Koleci, Ina Haxhia shkruan një vit më parë si kandidate për kryeministre në qeveri studentore të emisionit e diela shqiptare, paraqita një platformë politike që përmbante ndër të tjera dhe projektin e tramvajave. Nëse duket zonja Haxhia ka folur më herët edhe në ndaljet e televizive për projektet që tashmë duken zbatuara në studiot prestigjioze evropiane dhe të ndërkombëtare. Dikush tjetër thot kushdo që ta fitoj konkursin, athuase do të mbarohet brenda afateve të përcaktuara dhe kjo është e rëndësishme. Projekti DAR edhe një herë tjetër është shumë projekt i mirë, përgëzoi zotin Lulzim Basha për qytetin evropian që po krijon. Kështu për nderuar dhe shikues, kemi sjell një përzgjedhje shumë të shkurtër të projekteve, të komenteve lidhje me projektet. Është e pamundur që ne të sillim të gjitha komentet, ju sikur se shikoni ka shumë të tilla, nëse vizitoni opinion të tvklan aty vërtet ju mund të updatoheni me gjitha komentet që kanë bërë gjitha ata të cilët na kanë klikuar mbrëmjen e sotme. Ju më herët keni ndjekur intervistën e kryetarit të Bashkisë Tiranë, zotit Lulzim Basha, një intervistë e gazetarit Blendi Fevziu, ndërsa unë Drinze që ju përshëndes gjithë dhe falenderoj që keni qëndruar deri në këtë moment për të na ndjekur. Mirupafshim dhe natën e mirë.